Mirëmbrëma, mirëmbrëma nderuar televizionistë, mirë se erdhët në Open, mirë se erdhët në Top Channel edhe këtë fillim javë. Pas një seance të kuvendit mbushur me debate polemika dhe mjaft tension mes deputetëve të majorancës dhe opozitës parlamentare, sot Kuvendi i Shqipërisë miratoi ndryshimet në kodin zgjedhor që javët e fundit i kemi diskutuar shpesh. Kodi i ri është votuar me 97 vota pro nga 84 që nevojiteshin për ta miratuar. Në tërsi, atë janë 15 deputetet që kanë votuar kundër, ndërsa 5 të tjerë kanë abstenuar. Kryeministri Edi Rama i mbrojti këto ndryshime në kohë, duke reaguar ashpër ndaj thuajse kujdo që e kritikoi, partitë e vogla, opozita parlamentare, ajo jashtë parlamentare, pra reagoi ashpër dhe me tone të nxehta ndaj kujdo që sot e atakoi për mënyrën se si u gjetën votat për ndryshimet në kodin zgjedhor. Ashpër ndaj kryeministrit reagoi Monika Kryemadhi, Lulzim Basha, në mënyrë të veçantë presidenti Meta dhe duket sikur tashmë betejë thuajse është mes tyre, presidentit dhe kryeministrit, edhe në statuse batuta dhe sulme. Duhet thënë se votimi në kuvend ka vënë lëvizje dhe ambasadat, ambasada amerikane ka reaguar, Bashkimi Evropian. Do flasim sot për të gjitha këto, çfarë tregon kuvendi, votat e kuvendit të sotëm, çfarë do të ndodhë më pas, a janë besueshmëria e zgjedhjeve të ardhshme në rrezik, çfarë është lufta e re midis presidentit dhe kryeministrit, a do të vazhdojë ajo të karakterizojë skenën politike në vazhdim? Shumë pyetje do të hedhim sot në kërkim përgjigjeve. Me mua është Andi Bushati, mirëmbrëma. Carlo Bolino, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Entona Bilekaj, mirëmbrëma. Faleminderit Arjan Curri, mirëmbrëma. Mirë se erdhët në Open. Në pjesën e parë do kemi Damian Gjiknuri, nuk e di e kemi gati. Regjia po është me ne. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Deputeti i Partisë Socialiste, përfaqësues në Këshillin Politik nga Partia Socialiste, në pjesën e dytë të emisionit do jetë për ne Oerd Blukbashi. Dhe sigurisht në fund do të kemi edhe pasaj debatin me analistët në studio. Ta fillojmë njëherë me insertin e parë, materialin e parë përgatitur nga stafi mbi punimet e sotme të kuvendit. Miratohet. Për atë vendim, Kuvendi miratoi sot me 97 vota pro, 15 kundër dhe 5 abstenime, ndryshimet e reja në kodin zgjedhor, duke e çuar në këtë mënyrë votuesin shqiptar me rregulla të reja loje në zgjedhjet e 25 prillit të vitit të ardhshëm. Për shkak të rregullave të reja të imponuara nga COVID-19, votimi u bë me flet dhe jo në mënyrë elektronike, ndërkohë që gjatë seancës plenare nuk pati diskutim nën për nën. Majorancës i mjaftonin vetëm 84 vota për të kaluar ndryshimet, por arriti të marrë kuorumin kushtetues për shkak të përçarjes së opozitës parlamentare, një fakt ky që me shumë gjas do të përdoret edhe në takimet e ardhshme me ndërkombëtarët. Seanca u shoqërua me debate të ashpra, akuza dhe bllokim foltoreje nga opozita parlamentare, ku deputeti Erudin Ajdari foli për një pazar të radhës të politikës shqiptare njësoj si këto 30 vite. Po do futoj shumica në këto vënd, apo do degdisemi nga 10% e shqiptarve? Ha? Që janë më kështruar në këto 30 vite? Ndërko, Kryeministri Rama dha këtë shpjegim se përse nuk mund t'ja plotësonte të gjitha kërkesat opozitës. Partitë vogla janë parti pengmarsish, që vinë në parlament për të kapur një ministri e për të bërë pastaj ministrin deg të thesarit jo të partisë, se s'kanë parti, deg të thesarit ati që ka vullën. Në kodin e ri zgjedhor u reflektuan ndryshimet kushtetuese të miratuara nga kuvendi në korrik dhe parashikohet që në zgjedhjet e ardhshme lista do të bëhen nga partia ose kryetari i saj. Me ndryshimet në kodin zgjedhor parashikohet që koalicionet të jenë me listë unike dhe jo të përbërë. Një kandidat mund ta prish këtë renditje nëse merr më shumë vota parapëlqyese se sa mesatarja që ka marrë partia për të fituar një mandat deputeti në të njëjtin qark. Gjithashtu, pragu elektoral është caktuar 1%. Kryetari i partisë do të ketë të drejtën që të kandidojë në 4 zona të ndryshme me kodin e ri. Gjithashtu, deputetët e kuvendit zgjodhën sot Ilirian Celibashin me 106 vota pro si krye komisioner shtetëror i zgjedhjeve, ndërsa Lalba Pelingu zgjodh nën komisionere me 105 vota. Do ta fillojmë disa pyetje me përfaqësuesin e Partisë Socialiste në Këshillin Politik, zotin Gjiknuri. Zoti Gjiknuri, miratuat ndryshimet me një pjesë të opozitës parlamentare, ndërkohë që opozita e votuar në 2017-ën është në blok kundër. A mund të themi që besueshmëria e zgjedhjeve është e rënuar që nga ky moment? Nëse besueshmëria e zgjedhjeve do të thotë që vetëm njëra palë ose një nga palët, sepse të ka shumë palë politike.
nuk qëtë dakord për diçka që vjen nga ndryshimi kushtetuzës Shqipëri, mund të quhet deri diku munges besimi, po nga ana tjetër nuk mund të pengoj një proces normal demokratik, si që është zbatimi i ndryshimet kushtetuzës dhe njëkohësisht nesër zgjedhje dhe lirë dhe të ndershme, se natyrshëm regullat janë bërë të tjera që tjenë barabarta të lirë dhe që garantojnë zgjedhje të lirë dhe të ndershme. Kështu që kjo mund tjetë që kë pyetje disi qark, besimi fatkesisht në Shqipëri ka ardhur kur gjithmonë humsi, nuk ka pranuar rezultatin dhe vazhdimisht gjithmonë si dhe një lloj tensioni rreth politikës zgjedhjeve në Shqipëri. Atëherë po apo pyetje ndryshe, çfarë gare të drejtë të barabartë do të kemi më datën 25 prill nëse majoranca i bën rregullat si të doja ajo, pra në mënyrë të njëanshme. Ki parasysh që të gjitha rregullat janë bërë bazuar në një amendim kodit që u bën në mënyrë përbashkët, siç është rasti ajo që përmendën marrëveshja e 5 qershorit, ku u adresuan të gjithë kërkesat e opozitës, madje u mënjanuan të gjitha rekomandimet e ODIR, rekomandime prioritare, vetëm me faktin që të adresoheshin shqetësimet e opozitës. Çfarë ishte kjo? Kjo ishte tamam ushqim për të kthyer besimin e opozitës në zgjedhje, apo jo? Se çfarë arritje tjetër kishte një marrëveshje? Nga ana tjetër, ndryshimet e kushtetutës ndryshuan dy gjëra, shumë të rëndësishme, po nga ana tjetër janë shumë neutrale. Le të shpjegoj këto. E para njëherë që hapja listave. Hapja listave është neutrale. Nuk është se favorizon njërën pal apo tjetrën pal. Ju thoni që u hapën listat. Po, hapja listave është neutrale. Pavarësisht modeli, mund të flasim edhe për të. Pavarësisht modeli hapjes listave. Por në këtë pikpamje nuk mund thuaj që i krijon avantazhe njërës pal apo tjetrës. Së dyti, ndryshimet kushtetuese diktuan një formulë tjetër koalicioni. Pse? Sepse në momentin që u hapën listat, do mbylleshin partitë. Se çfarë ishte sistemi më parshëm, ose le të themi formula e më parshme, ishte taktikë elektorale, s'kisha asgjë të veçantë aty. Pra, listat ishin mbyllura, partitë deri diku ishin të hapura brenda listës së përbërt koalicionit. Ne do të kalojmë. Kaqësh. Dakor. Atëherë, pse është barazi gari, më fal. Sot më shumë se sa një debat teknik, kemi një debat politik, zoti Gjiknuri. Politik, të gjitha subjekt. Po mirë, pa kuptuar thelbin që mund të çojë në pabarazi, si mund të flasim. Dakor, dakor. Thelbin e kemi diskutuar me javë të tëra këtu. Problemi është që sot kemi një akt përfundimtar që është votimi në mënyrë të njëanshme si çdo opozita në mënyrë legjitime nga një shumicë e cilësuar dhe që natyrshëm fatkeqësisht nuk gjetëm dot konsensus me Partinë Demokratike, e tentuam konsensusin dhe e tentuam në mënyrë shumë normale. I tham, hajdeni me një model të një koalicioni si e formulojnë vendet e tjera, të cilat kanë sistem si tonin proporcional rajonal me listat hapura. Në mënyrë legjitime, në mënyrë legjitime ndoshta dakord, po është ajo një mënyrë e drejtë, ndërkohë që jeni akuzuar si majorancë sot se i keni bler votat. Po mirë, kush ishte kundërta? Kush ishte formula e kundërt? Kush ishte zgjidhja? Të prisnin pafund kur ndryshimet kushtetuese kishin nënë fuqi dhe të hynin ta çonin vendin në një krizë politike. Po thoni që i keni bler votat atëherë. Kur do? Atëherë po thoni po pohoni që i keni bler votat. Jo, po pse opozitën jashtë parlamentarën. Akuza ishte që ju keni bler votat së brendshmi, pra. Po lemë këto në histori kot akuza e keni bler votat së brendshmi. Le të thon kush janë këta që janë shitur. Këto janë histori domethënë spekulime politike. Një listë emra është ka dalë. Të lutem. Në media aty, të atyre që kanë votuar. U arrit një marrëveshje që i leverdiste dhe një pjesë të opozitës parlamentare brenda. Pse? Sepse u bëi kompromis i madh sipër sa i përket çështjes së pragut. Pra pragu zgjedhor me 1% ju leverdis partive të vogla, përkundër traditës së Shqipërisë që ka qenë gjithmonë 2.5, 3% pragu rajonal apo edhe më përpara ka qenë prag shumë më i lartë, dhe së dyti ju plotësua edhe një kërkesë që liderët e partive, në këtë rast i vlen më shumë partive të vogla, mund të kandidojnë në katër zona zgjedhore. Edhe kjo rrit konkurrencën dhe mundësinë që ata. Dakor, po përveç 1%-shit, dakor zoti Gjiknuri, po përveç 1% që ju sa po e that dhe ndryshimit në ato katër zona, dyshimi për blerje votash, ose sidoj që të duam ta quajm, mbetet i arsyeshëm për sa kohë krerët e opozitës parlamentare nuk votuan dhe listat nuk u hapën të paktën 100% siç e kërkonin ata dhe ka qenë një kalë betejë e tyre gjatë gjithë kësaj kohe. Po më në një situatë, në një ligj elektoral, jo të gjitha palët marrin gjithçka që kërkojnë. Okay. Se në fund fundit e listat e hapura ne mund ndajmë, kemi pikpamje ndryshme. Edhe Partia Demokratike nuk e di çfarë pikpamje kishte, sepse asnjëherë nuk ju qas debatet real për listat e hapura, por ne mendojmë si parti e madhe që hapja që kemi bërë ne, ajo që është hapja që reflekton dhe mënyrën si votohet Shqipëri, pra një vot për partinë, një vot për individin, është qasja dur për statin e demokracisë shqiptare. Edhe këtë mund të argumentoj edhe më vonë më mirë. Dua të dëgjoj Bushatin, çfarë ndodhi sot Bushatin parlament?
sot ndodhi një tallje spektakolare me gjithë çfarë është thënë 6 muajt e fundit, po them unë ose që në 14 janar, po të doni juve, kur u krijua këshilli politik. Pse? Po dëgjoje, po e marr nga e para. Po dëgjoje edhe sot kryeministrin Rama në parlament, kur foli kundër partive të vogla, dhe ky ka qenë dhe refreni që u hoqën koalicionet. Këto janë shushunja, këto janë parti një njeri që vë në gjob me një post kryeministrore tjere tjere. Është një mentalitet që ekziston dhe për te i Ramës ky. Dhe ky do njëri regulim. Dhe çfarë bëhet? Ullet pragu 1% dhe këtyre kryetarve të partive të vogla i lihet edhe të konkurojnë 4 qarqe. Pra, do jenë njerëz që marrin 10.000 vota dhe do kenë një vot deputeti. Pra, Rama hoqi koalicionet institucionale dhe do vëj koalicione me bandit, me njerëz me para që mund dalin tek pull në parlament. Ja u dha këtë mundësi. Pra, këtu bie e para. E dyta është ajo më qesharakja që këta janë bërë barcalet që po prodhojnë nga 100 meme në ditë, që thoni hapëm listat. Dhe ndërkohë nuk do hynë parlament asë njëri me votë popullore me këto listat apura. Dhe treta është koalicionet. Koalicionet prapë s'ka ngel njëri pa e kuptuar që pse u bë thjesht, sepse edhe me shifrat e 2017-ës, kur s'kishte dalë asaj Mir Tahiri, kur Damjani nuk ishte përfshirë ke Unaza e re, kur nuk i kishte dalë emri koncesioneve, kur nuk kishte bërë ajo gjëja mullar, dhe atere LSI-a me PD-n po të bashkojnë votat, njërë mekanike sot e mund një Ramën. Kush që njëra më e mirë për ta prishur këtë, prish koalicionet dhe deri këtu është legale se kanë ata kërpëratat edhe e votojnë në parlament. Problemi është që prishën një angazhim, prishën angazhimin e 5 qershorit dhe këtu është mëkati. Pse prishën angazhimin e 5 qershorit? Sepse në marrëveshjen e 5 qershorit ka dy nene, 36-19 duket, ku koalicionet me listat përbëra janë të shkruara nominalisht, pra në momentin që kanë firmosur, nuk e dinin që do përmbysnin kupën. Në këto tre pika, them unë, tjetër gjë i kanë kumtuar publikut, dhe tjetër paçavure votuan sot me atë jeni qerin e pensionistëve dhe me këtë të korporatave. Gjiknuri? Jo, një sjarim, sepse spekulohet me të fjallin që në kodin aktual ka qenë në marrëveshjen e 5 qershorit koalicioni. Marrëveshja e 5 qershorit nuk e trajtoi fare koalicioni. Jo, jo, normal që do ishte në kodin aktual. Jo, të lutem. Jo, lexo si Kenenin. E Kenenin aty lexoje. Lexoje. Nuk ka 19:36. Zero, asnjë ne nuk ka qenë pjesë e diskutimit. Lexoje. Në marrëveshjen e 5 qershorit. Marrëveshja e 5 qershorit. Ore, e ke të shkruar jo çka bën mua bet në kafe, o Damjan. Hadi, lë dëgjoj tash. E para ishte marrëveshja për administrimin zgjedhor, që unë nëpërkëmb rekomandimin e dyjit u plotësua. Po, po, gjithatë. Neni 19:36, i ketë shkruar apo si ketë shkruar? Kanë qenë çështjet e financimit zgjedhor, kanë qenë çështjet e legjislacionit posaçëm. Kjo ishte pyetja që propozoi. Jo, nuk ishte. Po kjo ishte pyetja. Rrimte koalicionet, pra, rrimte koalicionet me një pyetje drejt për drejtë. Të lutem, nuk kanë qenë pjesë e marrëveshjes së pesëqeshorit. Ore, shkruar neni 19:36. Ne lexojmë marrëveshjen e pikë. Ja po ma lexo ti neni 19:36. Pesëqeshorit. Merë lexo marrëveshjen. Neni 19:36, më thua dot se e marr. Se u diktua, ta thash edhe një herë. Koalicioni erdhi si rjedhim i plotësimit të një kërkese që ishte hapja listave. Pyetja shtrohet. O zoti Gjiknuri, dëgjoj. A mund t'i mbanim koalicionin siç e kishim? Jo, sepse s'ka. U hapën lista do të bëjnë partit. Pra, nuk respektojmë njëri tjetrin duke bër papagalli. Nuk respektojmë njëri tjetrin duke bër papagalli. Po jo, mos po them. Kjo që në 5 qershor dhe shift neni 19:36. Në ekran marrveshjen e 5 qershorit. Po gjetën në vot. Neni 19:36. Okej, tani e gjen stafin edhe diskutojmë. Gjithsesi, unë nuk doja që ky të ishte një debat strikt teknik. Koalicion me listat për bëra të partive. Ke dy kodin fuqi. Këtë po them, nuk u prek atë. Regjia, të lutem, nenin nenet për cilët po bëjmë fjalë, të lutem ti kem në video. Kush është zoti Gjiknuri, si ç'a thot?
nuk ka rëndësi se ç'kemi shkruar dhe ç'kemi firmosur, po jo rëndësi ka ç'kemi bërë muhabet në kafe. Po jo më jo. Atje atje te dokumenti që keni nënshkruar. Po mos bëjmë zhvekun kot tash. Jo po zhvekun po e bëni ju. Po jo pra, po prandaj po them se nuk e shoh. Nuk e shoh të qasje të tjetë, të lutem. A e dit që ke firmosur kja ato nene? Të lutem, marveshja e pesë, ja më qa pika që kishe marveshja, të dish, një ishe qështja... Nuk më duen këto të tjera. Jo, nuk është kjo tema. O do qëndrojmë të koalicionet ose debati është i kohë. Tani do të bëjmë gati dy nenet që thot Bushati, po unë duat të kaloj debatin teknik, sepse tashmë jemi përballë zoti Gjiknuri një fakti të kryer. Dhe do doja të diskutoja për një ditë pas, the day after, pra çdo të ndodh tani. Opozita është kundër këtyre ndryshimeve dhe kemi një problem, një tensionim të skenës politike, presidenti është shumë fort kundër. Dua dëgjoj edhe Bolinën, më pas dua të drejtoj disa pyetje për presidentin. Bolino, është një kosto reforma zgjedhore pa konsensus, po të me parësysh që BE-ja dhe Bundestagu thonë se nuk do të ketë konferencë të parë ndërqeveritare nëse nuk do kishte pra një miratim gjithë përfshirës me konsensus. Po tani sot, nëse do të gjukojnë nga në ndërkomtare, sot të kemi lexuar në dark dy deklarata, një nga ambasada amerikane, tjetër nga Bruxelles. Në të dy deklarata evidentohet në mënyra unanime që marveshje që votua sot nuk ka asnjë lidje me marveshje 5-shore. Pra, ambasada amerikane tha, kjo nuk e shprishe marveshje 5-shore, është një shtesë, dhe është e liqme, është votua nga një kuvendit e liqme, dhe është votuar në mënyra korrekte, teknikisht, dhe ambasada Bruxelles, nuk është ambasada, ishte reagimi nga rrugë nga Bruxelles, tha që vota e kuvendit që është bërë sot nuk ka lidje, nuk është lidur fare me marveshje 5-shore dhe me reforma që ka kërkuar ose bëhë dirë. Pastaj pisa tjetër e deklarata, ata kritikojnë fakti që nuk është arritur një konsensus, ambasada amerikane përmendet drejt për drejt edhe opozita, pra ata akuzon kryesisht qeveria, por edhe opozita, pra gjithë faktore politike që kanë dështuar në arritur një konsensus. Bruxelles nuk e përmendë fare kjo pjesë, tha ne po bëjmë thirrje gjithë palë për ta bërë. Shprehet që nuk arrita si kompromis pra, në politikë para se ndryshimet votoheshin në parlament. Pra, ne asnjë nga deklarata nga ndërkombëtare flitet për prishja e hapjes negociatave, për prishje marrëveshje 5-shore, që ishte dy argumente kryesore që ka petur opozita. Pastaj nëse që është fjalla konsensus, se këtë dhe shkjarojnë, për kjo flite shumë për konsensus. Konsensus është unanimitet. Pra, një demokracia përpiqet unanimitet. Unanimitet është, janë 120 vota pro. Po, një minutë. Po shpresë, po arrim deri këtu. Tani, konsensus është unanimitet. Pra, të gjitha palet... Jo, do mësë dëshmërisht. Akoma me keqë. Nëse konsensus... Në unë po shkoj në rast ekstrem. Nëse konsensus është unanimitet, nëse konsensus, pra rasti me ekstrem, kjo presupozon që të dyja palet, të tre palet, katër palet që janë përfshirë, janë d'akord. Ose ka një kërcënim madhort i ashtë. Një minutë, të mbaroj një minutë. Kur nuk arrin konsensu, pra nuk arrin unanimitet, ka vete një formula dhe demokraci, që e shumica. Shumica kushtetues. Qa përcakton kushtetuta? Shumica të tjeshta, shumica të cilësuar. Tani nga pipamja politike, konsensu e kanë dështuar të dyja palet, edhe Partia Socialiste, edhe Partia Demokratike, edhe LSI, edhe Opozita Parlamentare, e kanë dështuar, dhe atëre e kanë një rruga vetën, ose prishim gjdo më abet, pra nuk bojnë zjedje, nuk bojnë zjedje. Atëherë bjem dakord që me bëhen Bundestagu, nuk kemi fare në regullë se u dështuar të sjeqoje. Tani, një minutë. Nëse kjo është e vërtet, ata ushtruan të drejten e shumicës, por ama kështë dhe politikë dështojnë, në qëllimin kërësorë për të parë konsensus. Kështë politikë për mendimin tim, nëse e dua shofin historikisht, kështë politikë është ato anomalie vërtetë në gjithë kjo historia. Dakord, për qëllimin ishte BE-ja. Po, shumir, por nëse po shofi ato arbitër ndërkomtare, tani arbitër ndërkomtare tha, marveshje 5-shore nuk e shprishur. Tani ne jemi këtu duke më realiste se mbreti, duke thënë po e shprishur. Tani ata që janë arbitër tha, për ne nuk e shprishur. Dhe ne nuk e dim nëse pastaj blokojt negociata. Unë shpresoj që nuk blokojt negociata. Të pak të duke lexuar deklarat e Bashkimit Evropian sot, nuk blokojnë negociata.
Tjetër gjë është pastaj që pale nuk kanë arritur në konsensus, alternativa ishte ose mbete kështu si është. Pra, si mos shkojnë në zgjedhje, mos shkojnë në zgjedhje, ose votojnë me shumica, që është rregulla që në çdo demokraci. Okej, okay. Përpara se të dëgjoj, ka konsensus, ka shumica. Përpara se të dëgjoj Antonin edhe Arianin, Bushat dua regjia të lutem, çfarë dërgova, dy nenet që dërgova, dua të shoh në video. Mi dërgoj Bushati dhe janë pikërisht këto. Atëherë Bushati ke këtu. Zoti Gjiknuri, nëse edhe mund të shohim, bëhet fjalë për këto dy nene, neni 19 dhe 36. Po s'kan qenë pjesë e marrëveshjes tonë. Këto janë nenet aktuale. Ç'a lidhje ka kjo? S'ka diskutuar marrëveshje këto. E kupton? Marrëveshja ishte si do ndryshoj kodi zgjedhor për ato çështje që ishin të debatueshme. Kjo ka qenë 102000 në fuqi 102008. S'e ka prek një janë nenë. Pra, por a e ke ndryshuar atë, po se ke ndryshuar më? Ekzistus që doli mbas amandimeve marrëveshjes, që s'ka lidhje me këtë nen, e quash pjesë marrëveshjes. Por normal që kodi do ndryshonte, se ndryshon kushtetuta. Pra moment që ndryshon kushtetuta, reflekton ligj. Po kjo gjë s'ka qenë pjesë e marrëveshjes. S'ka s'është diskutuar koalicioni. Keni pa në debat Këshillin Politik kush ka qenë? Biometria, roli policisë, qeveria teknike, komisionerët politike, histori të tjera si këto. Kto ka qenë debati? Atëherë, Bushat, jam lexove. Por nuk është kjo më nenet, kjo është ajo deklarata PD-s më. Po po, po po, nga PD-ja më e ka marrë neni 19 se PD-ja e ka publikuar. Ja ta gjeu marrëveshjen. Neni 19 dhe neni 36. Po neni 19 është kota im, është kota. Okej, është marrëveshje. Dëgjojën tona bileka, më fal. Që ndryshuar vetë. Vetë një gjë, marrëveshje e 5 qeshorë, ato që gjithë media kanë botuar, që është nënshkruar, janë 10 nena. Nuk ka neni 36. 12 pika, më falni, 12 pika. Dhe ato janë aneksë që forca politike ka shpendar si gjithsesi si materiale punës. Jan pjesë. Okej, kjo po sjarim, po dua të ndaloj në nivel politik. Me marrëveshje nuk është lutem, çfarë ka ndodhur? Po mund ti mund ta shpallësh. Ti mund ta shpallësh dhe ramën mbret, edhe thua kjo është pjesë e marrëveshjes, po është shtesë. Po kjo e prish marrëveshjen. Po prish gjetje. Po lexojmë marrëveshjen një herë. Ju pasi bën marrëveshjen, ta marrëveshje. Lutem. Ti mund ta shpallësh dhe mbret ramën, po rama duhet mbret, por kjo nuk e prish marrëveshjen. Dgjoj, pika parë. Identifikimi elektronik, 2 pika. Po s'ka nevojë se të marrë me 12 pika, se është 12 pika. Tani leja. Janë shumë 12, të lutem, gjithuri, nuk ka minuta ai sa të duhet të gjitha. Se në zhuat kurse tu. Ka shumë rëndësi. Jo të gjitha, jo, s'ka minuta. A mund të bëj ca pyetje? Ka gjuajm s'ka minuta. A mund të bëj ca pyetje? Disa pyetje nga Apileka, gjithmuri, po. E para, pse e ndryshuat kushtetutën? Për çfarë arsye? Sepse u pa nevoja dhe në fund fundit ishte edhe pjesë e kompromisit me opozitën parlamentare për të hapur listat ku të gjitha palët në fund dhe Këshilli Politik mos harroni u shprehën dakord. Juve do japni listat sipas kërkesës së opozitës parlamentare për votën e opozitës parlamentare. Jo vetëm kërkesa e opozitës parlamentare. A bën marrëveshje me opinion? Bën një marrëveshje me 4 pika me opozitën parlamentare. Ke opinion publik, por natyrisht. Bën një marrëveshje. Opozita parlamentare. Më fal, bën një marrëveshje. Ju e ndryshuat kushtetutën pasi bën marrëveshje me opozitën parlamentare për të ndryshuar listat për të bërë të hapura dhe bën një marrëveshje me 4 pika apo? Po. A jeni mbajtur asaj marrëveshje ju sot? Patjetër që jemi bërë. Opozita parlamentare bllokoi fortoren sot. Mi më një pjesë bllokoi se si bllokoi? Po ju me Rudin Ajdarin e bëtë marrëveshje. Po vendos parimet, lutem. Shi ka tash të gjitha partit politike. Tani me kë kë quani faktor ju? Ligji vetëm ata që përfitojnë nga juve quajnë nga faktor. A votoi opozita parlamentare sot ishte kundër këtyre. Ju prishët me marrëveshje. Dakor, ma kuptoj. Ta shpjegoj. Për kuriozitet. E para një. Ndonë të ato partia socialiste ka 74. Nëse ndihmonja për unë. Pastaj po ngjeci ndihmonja. Nisë E para, u vendos parimi i hapjes e listave. Me opozitën parlamentare shkuam tek parimi jo më pak se 2/3. Në realitet e quam hapjen 100% me patjetër opozita parlamentare ju solli projektin. Ore, solli projektin. Si pas marrveshjes me 4 pika që bët juve. Ore, një minuta. Ku e keni projektin e opozitës parlamentare? Se bët marrveshje. Bët marrveshje. Kontar, e ulëm pragun. Donin hapjen e listave në një shtatë më madhe. A, bët marrveshje ju me opozitën? Të lutem. Ju solli projektin. Pse se morë parë si projekt? Jemi përballë fakti të kryer tash më. Tani çfarë do? Nuk e ndrojmë pak të kjo. Se rëndësishme se tas mund të vijnë paturpsisht na thonë këtu bezaj bën. Do të thotë, po mirë më le të marrë një opozitën, gënjen ndërkombëtarët, gënjen opozitën jashtë parlamentare, gënjen edhe këta dhe tani thonë bëm reform. Po nuk është e vërtetë. Kjo është mashtrim ordinar fare. Jam dizavantazuar se kjo është
Qa zotësi është kjo? Të mashtrosh gjithë dynjan. Po nuk po mashtron, po po të them vërtetën si është. Dëgjoj një çapo them. Po pra, pa konsiderojmë mashtrimin. Po them. U vendos parimi i hapjes listave, parimi u respektua. Ai ishte ajo që pristin të gjithë elementet e opozitës parlamentare hapi listave që mendojnë atë. Këtu ta shihim përgjithësia, përgjithësia e partisë madhe. Juve, një sekond. Nuk mund të bëj, nuk mund të shkyë dyert. Mos kalojmë gjërat të shkyë dyert. Jo, jo. Juve kryeministri tha, unë jam kundër hapjes listave, por do i hap propozitën parlamentare. Po e hapi. Opozita parlamentare solli projekt ligjin. Jo, nuk e hapet listat për vetë, hapet për ata. Çes morën për ligjin aty. Por hapja, çfarë është hapja për ty? Se donin të mashtronin edhe ata, pra, kaq që thjesht. Por hapja, më fal. Jo, mos hyj në detaje, e kemi shpjeguar një herë në studion. Jo, hapja listat. Të lutem. Kryeministri tha, unë do i hap për opozitën parlamentare. Sot tha, opozita parlamentare janë tu fajdutësh që u kanë bingo ja dhe që duan të përfitojnë shumë shunjë. Zoti Abileja, të lutem, le ta mbaroj argumentin. Çfarë të them? Po jo, mos foske. Se ti duhet mbrosh ramën ose se të fajdut. Qytetari për të hedhur një votë për kandidatin që do. Tash disa njerëz e konceptojnë hapjen e listave sikur partitë zhduken. Futen një tufë njerëz aty që marrin lojtarë të partisë dhe ecën për bash. Nuk ka ashtu. Ka një projekt. Juve u nisën të bëni një marrëveshje. S'ka për ta pranuar. Ju s'kishit votën. Është evolucion ajo. Dhe ne nuk e dim si do të bëhet. Atë pak më lakonik. Juve u s'kishit votën. Thot, s'kemi votën, do vurem me opozitën parlamentare. Sot e bën. Sot juve keni votat. Pra ju gënjyet, se ju keni 97 vota. Pavarësisht opozitës parlamentare ishte kundër. Pavarësisht se flakët propozimin e opozitës parlamentare e flakët. Ju e kishit votën. I rikthehemi desi jemi për bazë fakti, dakord, apo jemi për bazë fakti kryer. Dëgjoj, po ju pak kryer. Fakti kryer, po kjo është thelbi. Thelbi këtu është se si këta. Dhe çfarë do të nesër? Po shkatrojnë zgjedhjet vetëm për të qëndruar në pushtet. Ktu është problemi. Po si po shkatrojnë zgjedhjet? Ta po shkatrojnë. Këta janë vetëm nga palë që kanë bërë ndryshime kundër të gjithë palëve të tjera. Po nuk ka asnjë parti që do të hyjë në zgjedhje nesër, nuk është. Edhe ajo opozita parlamentare që këta i doshin, opozita e përgjegjshme. Këta që vinë të bëjnë debat, këta që i shajnë kot. Edhe ata sot ishin kundër. Bllokuan fortore. Ta e bëj vetëm për të mbërmand për tekat e Tiranës, ku shkatruan kur do të shikon. Ne ja ta gjej Turin, Qiknuri një moment. Unë e shoh ndryshe. Së pari njëherë desha të uroja zotin Qiknuri që shpëtoi nga Këshilli Politik se keni një vit që po lodheni atje. Edhe më në fund arritët që e mbyllët këtë gjë. Edhe shpëtuat ju, unë ndjem dhe ne pak më të lehtësuar. Së dyti unë më lejo... Zë... Për vete, se këtu nuk shof asheri të lehtësuar nga panelistët pak në që kanë folë dhe rejtë Ne, po, e kisha me vetën, e kisha me vetën, ne a perandurake. Tani, dua të them këtë që më lejo të shikoj te kuintave pra në kulisa. Unë e shikoj që jo vetëm konsensus i është parlamentar, legjitim, demokratik, por e parë në thelb, mendoj se të gjithë kanë ngelur të knashur. Pra, këto idete, pra, shikoj te deklaratave, mbas deklaratave. Pra, fakti që janë bërë, këto ndryshime që janë bërë, fakti që roli kryetarit ngelet sërish i fuqishëm, kryetari është ai që bën sërish listat, listat janë shumë të vështira deri në të pamundura për të thyer, hapja e tyre ishte totalisht e pakt, i kënaq të gjithë. Pra, thell-thell në thelb, kjo i kënaq të gjithë. Dhe Partia Socialiste, edhe pse në dukje u luftoi, diskutoi, debatoi, në fund shkeli marrveshjen ose brishtesa etj etj, në fund i kënaqet të gjithë. Kjo tregon, këtë tregon edhe numri kaq i madh i votave në parlament, edhe pragu elektoral i kënaq të gjithë. I kënaq të gjithë, ne kemi parë reagimet, kemi parë kryemadhin. Sepse unë dua të shikoj, kemi parë presidentin. Po pse vetëm nga reagimi? Ne do të flasim presidentin, do shohim. Nuk kuptohet politika. Po pra, politika nuk kuptohet vetëm aty, vetëm te reagimet. Duhet shikohet edhe pas reagimeve dhe në thelb. Çështja është këto qëndrime, këto ndryshime. Po Meta përse është i kënaqur? Ndoshta Meta është më pak i pakënaqur. Sepse duke qenë atë pozicion që është, to ndryshime atë e favorizojnë më pak edhe LSI-n e favorizojnë më pak. Kurse partitë të tjera përfshirë dhe partiçkat e vogla, që kanë pragun elektoral natyral 1% dhe kanë shumë mundësi nëse punojnë mirë të hyjnë në parlament, një 10.000 votë që duhet për për në rang republike, do të thënë nga 6000 qendra që ka Shqipëria, sikur nga 2 votat marrin çdo qendër del një deputat prej tyre. Po thua opozita tjetër, Partia Demokratike. Edhe Partia Demokratike sipas meje është e kënaqur në thelb. Lëri që bëjnë deklarata dhe partitë e vogla janë të kënaqura, përveç ndoshta LSI-s, e cila është pak më. Po thua është i pakënaqur. Shohim pak akuza dhe kundër akuzat që kanë karakterizuar sidomos ditën e sotme dhe analizojmë. Miratimin e ndryshimeve në kodin zgjedhor, kryedemokrati Lulzim Basha e konsideroi një votim antikushtetues që shkatroi konsensusin e 5 qershorit. Por ndërsa Basha shpreh bindjen në fitoren e zgjedhjeve të ardhshme duke shkruar se Rama hodhi hapin e fundit drejt Greminës
dhe do ta pësoj më 25 prill, presidenti Meta ka qenë shumë i ashpër në reagimet e tij. Në konferencën me homologun Boshnjak, Meta deklaroi se do të publikojë emrat e të gjithë atyre që do të votojnë në kuvend ndryshimet në kod, madje që sipas tij do të marrin edhe përgjegjësi individuale. Çdo prekje e njëanshme e marrëveshjes historike të 5 qershorit do të jetë një faturë shumë e madhe historike dhe personale për gjithë ata që do të ngrenë dorë. Kryeministri u përgjigj kreut të shtetit nga foltorja e kuvendit dhe tha se Meta flet me një gjuhë që mbase i shkon me viktimat e OFL-s. SHPK për të lëshuar deri edhe viktimat e OFL-s që kontaktohen në për skuta katundesh nga i pari vendit nuk ka. Në emër të shqiptarve me një gjuhë që mbase i shkon me viktimat e OFL-s, po nuk i shkon me Partinë Socialiste. I menjëhershëm dhe më jashtëpër ishte reagimi i presidentit Meta. Mos guxo të vësh dorë mbi marrëveshjen e 5 qershorit. Shqipëria kur s'ka njohur trafikant më të papërgjegjshëm se sa ti, pengi bandave dhe armiqve të Shqipërisë. Po e preke 5 qershorin, Ilir Metën do e kesh në çdo shesh të Shqipërisë dhe ti do ndërrosh fatin e shokut tënd që ngeli dhe pa parti. Nëse ndonjë mik i huaj të është ankuar për mua, kërkoj leje se e publikoj unë se çfarë i kam thënë, që ta dëgjojë mbar bota se për çmiq bëhet fjala, shkroi Meta në Facebook. Në dalje të kuvendit, Rama e pyeti përsëri presidentin Meta se çfarë borxhi i kanë shqiptarët. Shqipëria nuk i ka dhënë asnjë tjetri çfarë i ka dhënë pa kursim Ilir Metës. Cilin e ka bërë kryeministër, e ka bërë kryetar kuvendi, e ka bërë edhe president. Një njeri që fatkeqësisht nuk ngopet dhe nuk ndalon së ngatruar i dynjan. Pas votimit pa konsensus të kodit zgjedhor, presidenca reagoi duke thënë se nuk ishte asnjë surprizë nga kuvendi i turpit të kokoshkave. Zëdhënësi i presidentit deklaroi se kreu i shtetit është i qartë për shpartallimin e plotë të këtij komploti të mirë organizuar prej 20 vitesh kundër popullit dhe kombit ton, për defaktorizimin e shqiptarëve si një popull dhe komb europian. 3 milion shqiptarë thuhet në reagim do të dinë të përgjigjen këtij provokimi të poshtër në mënyrë të bashkuar europiane dhe shqiptare. Reagimi i presidentit mbyllet me fjalët jetën e japim, por demokracinë dhe lirinë kurrë më. Gjiknuri, keni koment për reagimet e ashpra të presidentit? Ta shi këto retorikat në Shqipëri përsërisin njëra tjetrën, ne jemi mësuar me këto retorika, gjithmonë kur njëra palë politike mase mund mbetet e pakënaqur apo shikon në një lloj komploti mes partive të tjera, mendojnë që do bëjnë një gjë të madhe, kështu që unë duhet i neglizhoj, unë i mirë kuptoj. Presidenti të rast më shumë po reagon si një aktor politik sesa president, ç'është e vërteta, si duket e ka merakun e të ardhmes forcës ti politike, por kjo është çështje që do e vendosë elektorati shqiptar. Kështu që unë nuk dua të hy në këto debate. Ka të drejtë presidenti Bushati, më fal Qiknuri, ta vazhdoj pak me panelistët. Ka të drejtë presidenti për mënyrën se si ka reaguar duke atakuar marrëveshjen, mënyrën se si u votua, pra si u shkel marrëveshja 5 qershori sipas ti. Në kushte laboratorike ajo nuk është një kur një gjë që duhet ta përdori një kryetar shteti që duhet të jetë ekuilibrues para si gjitha sensibiliteteve atje. Po unë them që ne nuk kemi në kushte normale. Do me thënë, Ilir Meta që deli aty në 4 mars, Ilir Meta që nuk i nxjerr ministrat, nuk i firmos dhe dekreton ministrat Edi Ramës, e ka përcen kutin e një presidenti Republike. Do me thënë, ne jemi sot në një situatë që kemi një autokrat që nuk zbaton asnjë rregull dhe të sillesh, domethënë si ajo fabula që kur të gjuan me shpull duhet kthesh faqen tjetër, bëhesh qesharak. Po pra, bëhesh qesharak. Domethënë Ilir Meta nuk është në rolin e një presidenti normal, por është në rolin e një presidenti të një vendi ku asgjë nuk është normale. Okej. Okay. Koment shkurtur presidentin? Ne po kemi një opozita që nuk bën opozita pse nuk është në kuvend, kemi një presidenti që nuk bën president se dëm opozita, kështu që gjithë institucionet janë shkatura komplet të polarizuar për ta ndryshuar qeveri. Kjo është evidente. Anton. Mendoj që më rëndësishme se presidenti është kjo që ndodhi. Reagimet e presidentit në një vend që s'ka gjykatë kushtetuese dhe nuk e kuçon një ligj si ky, që nuk ka asnjë mjet për të mbrojtur demokracinë,
reagimet e presidentit në këto kushte janë normale. Në këto kushte. Por ajo që është rëndësishme, nuk ka presidenti fare. Qëndrojmë te një koment, më njëherë më pas do vazhdojmë. Po përgatitet vjedhja zgjedhjes së tatës, më them në pëlqeu presidenti apo s'më pëlqeu. Ta marrë një koment për presidentin dhe më njëherë pyetja tjetër që do shtrojmë është kjo, çfarë do ndodh tani? Po. Unë do doja që presidenti ta kishte seriozisht atë pjesën që thotë do dal shesh më sheshe qytet me qytet, me të mbledhë njerëzit, e tentoi herën e parë, nuk i doli keq, pati një lloj presioni lëvizja e tij, nuk është në vendin e parë dhe për herën e parë që bëhet, edhe në vende të tjera presidentët janë përfshirë në debate politike kur ndryshimet janë kaq të mëdha. Do doja ta bënte më shumë për të parë të gjithë në reagimin e popullit. Tani çfarë do ndodhi sipas meje? Nuk do ndodhi asnjë gjë. Pse? Sepse njerëzit janë mësuar këtu në Shqipëri, madje kanë dhe një dëshirë, mendoj unë, në pamundësinë e tyre për të reaguar, për të qenë me më të fortin. Gjithë kjo histori tregoi që më i forti ishte Rama, majoranca dhe bëri çfarë të donte. Në këtë kuptim, kjo i ka tulatur pak njerëzit. Pra nuk do ketë protesta, nuk do ketë asnjë gjë. Thjesht do të presin me qetësi të gjithë zgjedhjet e 25 marsit. Kjo lidhet edhe filozofikisht me natyrën njerëzore, zonja Vasili. Ka shumë filozof, mund të citoj shumë prej tyre, po ti nuk do që ti lodhi njerëzit, e cila kjo domethënë filozofia thotë, duke filluar që nga Hobbesi te Rousseau etj etj, që njerëzit kur ndihen të rrezikuar, shkojnë instinktivisht me më të fortin dhe Rama e ka arritur tua u përcjelli këtë njerëzve që për momentin më i forti jam unë. Unë do doja të shikoja edhe forcën e presidentit. Bushat, fillojmë të flasim për atë që pritet. Çfarë ndodh pas kësaj? Jemi mbledhur disa herë gjatë këtyre javëve për të diskutuar votimin e një anshëm, duhet, s'duhet, çfarë duhet ndodh. Tani jemi përballë një fakti të kryer kodi në mënyrë legjitime, po pastaj sa të drejtë e diskutuam, secili me mendimet e këndvështrimet e veta, u votua. Çfarë ndodh tani? Tani përgatitet masakër elektorale. Ne kemi pasur në histori, aq sa mbaj mend unë nga eksperjenca, dy ndryshime të një anshme të rregullave të lojës. Njëre ka bërë Sali Berisha para zgjedhjeve të 96-s dhe përfundoi masakër që e pam se si ishte. Njërë ndryshimin e një anshëm e kanë bërë socialistët para zgjedhjeve lokale 2000-shit dhe zgjedhjeve të përgjithshme me 2001-shit. Për sëri masakër elektorale, mbi 40 mandate, atëherë u vodhën një 70 mandate PS-s, tani u vodhën një 40 mandate. Pra, kur një palë hynë në procesin e shkrimit të një anshëm të regulave, duhet jesh qordh, shurdh, idiot ose i bler, mos kuptosh fundin e kësaj loje. Kur njëri shkruan rregullat, pregatit masakrën e pas 3 muajve. Ktu situata është shumë e qartë. Nga njëra anë kemi Edi Ramën, që është i qartë dhe i vendosur për masakrë elektorale, dhe nga anë tjetër kemi Lulzim Bashën, që bën idiotin e dobishëm sistemit dhe nuk bën sikur hiqet, sikur nuk e kupton që masakra po ndodh para syve të tij, sepse dhat një sinkron të Bashës ju tani. Po besoj këtë do ta diskutojmë në pjesën e dytë. Domethënë, në qoftë se ti thua që ky është fundi i Ramës, kjo pastaj s'përbën as se nëse pushteti ndrohet, s'për do përbëj problem as për BE-n, as për shqiptarët, se do kemi rotacion normal. Problemi është që kjo rrugë që ka nisur është rrugë e masakrës, nuk është rrugë e ndryshimit pushtetit. Koment, zotë Gjiknuri akuzeron këtë që bën Bushati. Jo, mos bëjmë, themi, kthehemi peng të retorikës son. Ato shembuj që u përmendën, qoftë Sali Berisha në 96-ën apo në vitin 2000, në zgjedhjet e 2001-shit, kini parasysh që e para zgjedhjeve të 96-s ju e dini që Partia Socialiste u la një komisioner opozitës të asaj kohe. Kishin vetëm një komisioner. Jo, jo, ndrimi po, rregullave jo, të lojës në mënyrë të njëjtë. Po ka rëndësi çfarë lloj rregullash po ndron, nëse mund të ndrim rregullat e lojës, sepse nuk janë ndrim rregullat e lojës këto. Ka ndodhur që t'ia bëjmë qartë shqiptarëve. S'ka ndodhur asnjë gjë nga pikpamja e Barazis Garës. Ja është ja theksoi edhe një herë prandaj ja çova edhe atë marrëveshje. Si ti heqësh koalicionet e? Tash un po dëgjoj çdo njeri aty zonë që përgjithsisht janë kritik. Ke drejt. Le të flasë unë tash. Un jam vetë. Keni avantazhin që jeni aty me njëri tjetrin. Pra,
Rregulla nuk janë prishur asnjë lloj rregulli. Përkundrazi, unë nëpërkëmb rregullat e Odirit për të adresuar çdo kapriçë do të thoja politike Partisë Demokratike. Pra nga pikpamja e balancës së fuqisë. Po përgatitet masakra thotë. Se kjo është akuza e vërtetë që bën, masakra do vihen zgjedhjet. Kjo është akuza që bën Bushati. Dakor, do të zojnë tash. E para një herë duhet të ndigjosh që thua që të legjitimosh prerin masakër, duhet të kuptosh ku janë pozicionet e palëve. Tash na dalin që palët kanë drejta të njëjta. Jo, pra, të drejtat barabarta në administrim zgjedhor, i kemi dhënë çdo të drejtë në Komisionin Gjendror Zgjedhjeve, u zgjodhën të gjithë antarët sot me konsensus dhe po të ishte kjo masakra, nuk do çonin ata njerëzit e tyre siç bën para ca muajsh që i tërhoqën gjithë antarët e KQZ-s, po përkundrazi, me shumë vullnet dhe me shumë dëshirë, mezi prisnin që antarët e tyre të marrin ato të drejta që u takon në Komisionin Gjendror Zgjedhjeve dhe të bëjnë ato procese që kanë marrë përsipër palët, qoftë dhe implementimin elektronik këto. Kështu që nuk ka çfarë ndodh masakër. E vetëm gjë që ka ndryshuar është u hapën listat dhe u vun palët në barazi për sa i përket garës në koalicione. Ku është masakra këtu? Ma gjeni ku është masakra? Pse që u krijoi një sistem e thash planktoni, si ato planktonet e tufave të peshqve, që ti të marrësh vota të partive të vogla dhe të deformosh vullnetin e zgjedhjeve duke futur dhe listat të hapura dhe ti të përfitosh në kurrizin e elektoratit vota që si meritojnë, jo më nuk ta lëre. Atë normale që sistemi i balancuar që gjitha palët të konkurrojnë me të njëjtat arë. Okay, edhe unë listën time, edhe ti. Nuk është vërtet thot Bushati. Gjikuri, ja ta dëgjojmë. S'ka asnjë lloj problemi. Kur kam vota të lutem, nëse Partia Socialiste, o themi që edhe ka pikpamja e numrave elektorale. Po kush është problemi këtu? Ta thon jemi aq shumë ngushtë kur që nga që zi Rama, kur situata që nga që zez, kur çdo gjë që ka që zez në këtë vend sa njerëzit duhet ikin, ky Rama i merren si merr 20-30% vota më njëherë. Kur që nga atëre tap kanë dalë okay. Se nuk po ngrihen ai shumë dhe si përfitojmë nga skema. Gjithnjëri ta dëgjoj dhe Bushatin, nuk është e vërtetë, po ta dëgjoj dhe Bushatin edhe vazhdojmë debatin edhe panelistë të tjerë, po. Përbëndi KQZ-n zoti Gjiknuri të 96-s. Ku është ndryshimi i rregullave të lojës? Ndryshimi i rregullave të lojës është Edi Rama në 2013-ën ka ardhur në pushtet me koalicione. Kur e kuptoi që LSI, ata maskarejt të ki që taj dutët e pushtetit vjetër e tjere tjere, LSI me PD, po t'ishte ky sistem e nëzirni në opozit, qëfar bëri? Nuk i lë që këta dy të koalicionohen, tha. Dhe në këtë kuptim, ky është ndryshimi i rregullave të lojës, që ne kemi një lojë, e kemi nisur kështu që në fillim, dhe ti thua mua kështu nuk më del loja, po e prish me votën e korporatës. Bushat, të them diçka mirë me që ngritë këtë. E pranon faktin që në 2017-ën palët në vullnetin e dyre hy pa koalicion dhe fitoi Partia Socialiste. Pranon këtë fakt? Për shkak koalicion? Jo, jo. Ato se pranon? Jo, prej datës zgjedhjeve. Jo, prej datës zgjedhjeve. Nuk do të thotë që ti pengishte të koalicionet. S'kishte fat ligjor. E that vet tash. Nuk kishte fat ligjor. Ju ishte Diego, po çmo ju ishte kjo? Jo, po jo, po si që ligji më pse ndryshon? Se ndryshove? Nuk e ndryshove. Ma kushati, ma përgjigj kësaj se këtu logjika ka shumë rëndësi. Nuk kishte fat ligjor. Në 17 orë çincika. Apo çincika me tim që ti pengosh të bëjnë koalicion sot, me që kanë hyrë atëre pa koalicion. Politikisht, ku është thelbi? Politikisht, ju e prishit koalicionin 2017. Në 17-ën, po le të mbaroj unë. Në 17-ën, po tani ti mbar koalicionin. Ti do të mbarosh gënjeshtrën apo do të mbarosh vërtetën? Po durova ta them, në hyrje. Ai mbaroi vërtetën. Po për shkak të asaj që thua ti më, po ti pra, po kush e mbajti datën 25? Po mbajti Rama. Merrem me faktin. Në 17-ën. Nuk e lejoi Rama koalicionin. Do i donin mirë, do ta bëj prapë. Praktikën parlamentit dhe thonë u votën zgjedhjet, kur këta po të hykan veç e veç nuk fitokan. Dhe do ka skem tash. A kjo është tjetër pyetje si mohuar Luk Bashi për të punë, pse i ka? Doli rrug. Ktu do që mandat. Ajo është dhe këtu mbasi, më mund të mbasi. Për digjen e mandatit me pyetje si mohuar Luk Bashi. Jo me urdhën tuaj. I vjen nat tash që ka vota, u kryen një çështje që nuk ndryshuan, nisi debati që nuk ndryshuam rregullat e lojës në mënyrë të njashme. Të dhash shembullin që ja ku e ndryshua. Ja ku ndryshua. Bët shumë mirë, më bët shumë mirë, bët shumë mirë. Po rregullat i ndryshuat. Po nuk ka rregull këtu, o Bushat. Unë po të them, hapëm lista, mbyllëm partitë. Si do më të kërë një sistem ka... Po që lista hapët të mos u bëni që sharak të një se s'keni hapa si një një. Po ku me bëndë atë debat, po ju s'doni të apretja atë debat. Nuk duam, pa, nuk duam se të kishim ke ndryshimi i rregullave të lojë. Nuk jemi të masakra, që do të ndodhë. Bushati do të masakra, që shohë analisët tjerë, që farë përshëtojnë. Kur hapen listat, ti të mbash të njëjtat privilegje për koalicionin, të cilat sjellin konfuzion të votuesit dhe të sjellin avantazhe të padrejta. Po listat nuk i hapi Zoti, o Damian, nuk i hapi Zoti se u hapën listat.
kur jemi kaq keq, ta thash, qofse ne shkojmë, dëgjoj edhe me këtë sistem. Qofse Partia Socialiste, po ta them unë, shkon 40% votave nga 48-49% që ka pas, me këtë sistem nuk i kap 7 mandate. Ta japun me garanci plot. Okej, e regjistruam këtë, ta shohim. Gjiknuri, të lutem një moment. Dua Bolino, Bolino, çdo të ndodh tani, çfarë përgatitet të ndodh? Kemi një kohë pa konsensus. Tani, edhe unë jam dakord se nuk do ndodhë asgjë, presidenti me shumë mundësi do ta refuzojnë, ta dekretojnë kodi zgjedhore, kodi do kthehet në kuvendi, do rivotohet, kështu do mbaset ca javë, por prap me këto kodi do shkojnë në zgjedhje. Po unë nuk jam dakord me që këto ndryshimet mund ta ndikojnë mbi manipulimet e zgjedhjeve. Se reforma zgjedhore që është bërë me sugjerimet ose BOD-r, ai marrveshjet e 5 qeshor të famshme, janë ato ndryshime që kanë përcaktuar rregulla të reja për të zhmangur teorikisht, se praktikisht ne do ta verifikojmë data 25 prit, për të zhmangur teorikisht manipulime dhe vjedhje të... Po thua biometrikja, votimi elektronik... Gjithë ato garancia për të cilet, deri tani nuk e shoh një investimi nga ana e Partia Demokratike. Për shembull, sistemi e biometrike, akoma nuk është bërë asgjë, është e vërtetë që nuk janë emëruar ato figura që do ta marri për Cipër. Partia Demokratike ka refuzuar krye komisioner që ishte një përfasuet e vetë, që ishte zoti Ruzmaj. Të ndërpres, po PD-ne kemi pjesën e dytë. Jo, jo, unë po flas për... Do i bijem dhe atyre, manipulimi, po... Jo, unë do të bijem asgjë. Unë po flas për manipulimit e zgjedhje, pse unë e ka lexuar sot një shkrimin tuaj, Andi, që ishte... Rama është vendosë të marë zjedje edhe nëse është pakicën elektorat. Tani, kjo sistemi zjedore e ka, që si qëllimi komplet e kunder ta. E duke përjashtuar manipulim, se ka vjedje dhe nuk diskutojt. Por nëse votojnë në minjot e ndershme, parashikime ja që e Partia Socialiste është forca politike me të votuar. D'akor? Pa koalicion. Pa koalicion. Tani, është normale, është demokratike që forca politike me të votuar ka shumica, nuk e dine se për rënda kuvendi, dhe kryon qeveri ose përpishë dhe kryon qeveri, u për mua kjo është formula demokratike, mete demokratike që ka në Europa. Flasim për shembull për Italia. Italia, sistemi zgjedhor për zgjedhje europiane, jo zgjedhje vendore, zgjedhje të brendshme, pastaj flasim, për zgjedhje europiane, bazohet pikërisht me këto parimi. Pra, një koalicion, me vota para pëlqys, pa koalicioni për botës. Në Italinë ndrojnë qeverisë gjësh 6 muaj? Jo, jo, po flati për zgjedhje europiane. Pra, bashkimi europian merë si model kjo që po flasim. Pra, asë një koalicion para zgjedhore me lista për botës, dhe lista me vota para pëlqys. Nëse kjo sistemi, ne po flasim për zgjedhje komptare dhe në Shqipëri, nëse kjo sistemi është një sistemi demokratik për gjithë vendet e bashkimi europian, si shpjegoj që në Shqipëri e shkaku e manipulimet? Ja, dëgjojmë, Bishon, a bilega e të bishon. Nuk qëndron. Zgjedhjet për bashkimin Europian janë të tjera, në çdo vend të bashkimit Europian, dhe zgjedhjet komtare janë të tjera. Po, manipulimi janë të tjera. Nëse ka manipulimi janë të tjera. Nëse ka manipulimi janë të tjera. Rama sot që po bëhet në mënyrë një anshme në Itali, ndryshimi kodit për herë të 10 të tjera, nuk po thot gjë opozita. Jo, kjo për frazi me zgjedhje europiane. Këto nuk vlen fare me Shqipërinë. Nuk vlen si krahasim. Ne ulemi për të bërë reformë zgjedhore konsensuale në Shqipëri, sepse paret nuk kanë besim tek njëra tjetra. Ajo, ndryshimet që ka propozuar Partia Demokratike, sikur të ishin miratuar, të gjitha nuk do ishin garanci për zgjedhjet lira nëse nuk ka vullnet politik nga qeveria. Çfarë ndodh tani? Sepse qeveria që ka policinë në dorë, kontrollon këtë zonë si majorancë të tjera. Pra, në radhë parë vullneti politik. Këto ndryshime janë garanci, por nuk janë garanci të vogla, por nuk janë garanci e madhe. Garancia e madhe është vullneti politik. Dhe ajo që po thot Bushati, dhe ajo që rrezikon vërtet zgjedhjet sot është vullneti politik i një njeriu që për mandatin e tretë të shkatërrojë çdo gjë, të ndryshojë ligjet, të gënjej, mashtrojë rrugëve, të ndryshojë, do ndryshojë tani edhe rregullin për ngrirjen e anëtarëve të kolegjit zgjedhor. Ka shkuar 2 projekt ligje në parlament. Një ka çuar Tilda Gjonaj, ministre e drejtësisë, dhe thot anëtarët e kolegjit zgjedhor e kanë të drejtën për të futur në gjykatën e lartë, sepse 3 prej tyre janë kandidatë dhe duhet zbllokojmë gjykatën e lartë. Pra, tat kolegji zgjedhor u japin karrotën këta, i joshin pak me karrotën që mund të vënë në gjykatë lartë, po sot si themi ne. Ndërsa një tjetër që ka çuar këto Tilda Bushka është që tat kolegji zgjedhor duhet të jenë të hetueshëm, nuk ka pse të mos jenë të hetueshëm, ata edhe mund të shkohen gjatë kohës janë kolegji zgjedhor. Të cilat janë dy ngrirje që janë bërë me konsensus kur u bë kolegji zgjedhor që të mos ndikohen anëtarët e kolegjit zgjedhor as nga presioni dhe as nga joshja.
Po dakor, ne tani po flasim për ato që do ndodhë. Ne po flasim, ju pretendoni që me ndryshimi e kodit që është bërë sot, kjo është kapu e manipulime. U mendoj që nëse ka manipulime, origjina është tjetër gjë. Nuk ka lidhje me sistemin për llogaritje të votave. Kjo është thjesht matematika. Një forcë politike që nxjerr 10.000 çan dibër, unë s'kam asnjë dyshim që është nisë për të vjedhur. Por nuk varet nga kodi zgjedhor. Nuk kam asnjë dyshim. Edhe me koalicione mund të ndodhë. Me koalicione ka ndodhur. Për manipulim. Sipas Partisë Demokratike, në 2013 vota janë vjedhur me sistemin e koalicionit. Pra, nga Partia Socialiste. Pra, nuk ke shkaku mungesë koalicionit. Shkaku është vjedhje. Atëherë caktoj rregulla më të strikt, por të shmangur zgjedhje. Dhe nëse është e vërtet, si që tha Abileka, që po ndryshon sistemi për të joshua ato kolegji zgjedhor, okej, okay, monitorojmë këto, po jo kodi zgjedhor sot për sot. Këto falën që e vën me drejtus bandit, për qa e kanë? Kodi zgjedhor nuk ka lidhje me manipulimin. Po e apo për të vjedhë zgjedhje? Nuk ka lidhje me manipulimin. Ato falën që e kanë me drejtus bandit, që ja u zbulojnë ato shërbimet e uaja, për qa e bënë? Për tyrë BE apo për të vjedhë zgjedhjet. Këtu ke një arkitekturë të gjithë që është ngritur, që është ngritur për të zbulojnë kriminale. Unë jam shqetësuar kur nuk e zbulojnë. Jo, unë shqetësohem kur futen kriminalët në strukturat që do rekrutosh banditët për zgjedhje. Atëherë shqetësohem. Për ai numri 2 të OFL, ai e kanë kapur. Po, nëse ishte një manipulim, e kapën gjermanët, se ti e vure kaloj dhe vetë tingun tëndaj. Po, tani da... Tëndi një, jo, të Damjanit. Dakor, problemi që këtu, kapën droga dhe tha, ja, shikoni, e ka droga. Nuk e zbulojnë droga, shikoni, ka fshirë droga. Drogën e kanë me Sajmir Tahirin. Ka një mundësi për talenzion e ty, nga dukra. Drogën e kanë me Sajmir Tahirin. Nuk duhet kalim pjesën tjetër, qëfar të ndodhë? Pse ato gjithë lejet e ndërtimit që jepen për rreth parkut, s'po jepen për zgjedhje ato. Ore, këtu janë gjitha hapur, nuk... Betëm kur zdo të ashofësh, e kuptan? Shikojmë gjitha këto, po manipulimet nuk lidhen domosdoshmërisht me ndryshimet në kodin elektoral. Ajo që të bën ligji, pra të gjitha këto që thatë ju, shantaje, vjedhjen... Taktikat elektorale, po. Ngelen, manipulimet ngelen, madje... I vetëm një manipulim që shikojmë është ajo që thash në fillim dhe do i qëndroj dhe në fund ma lejo këtë që... Manipulohet mendja tani, psikologjia e elektoratit e votuesit. Pra nuk ka më nevojë ti thuash 900 euro më jep votën ose do të heqë nga puna ose do të mbajë në punë. Është krijuar psikologjia dhe psikoza tek njerëzit që këtu një person ose një majorancë bën atë që don dhe shumë e vështirë ti dalësh kundra gjithsesi le të bëjmë çfarë të bëjmë. Unë zonja Vasili kam një 10 student që lëvizin nëpër Tiranë këto ditë, po udhëheq një studim shkencor dhe po shkojnë pallat në pallat dhe shtëpi në shtëpi. Me një metodologji të veçantë, për të parë është studimi porositur, nuk mund të t'i them të gjitha përfundimet tani, sepse ai që ka porositur e ka paguar dhe mbasi ti përdori ai pastaj mund të bëj publike, po disa gjëra mund të t'i them për emisionin. Pra studentët që shkojnë shtëpi me shtëpi, çdo 5 apartamente dhe trokasin dhe bëjnë disa pyetje nëse do votojnë njerëzit, nëse janë me majorancë, nëse janë me opozitën, nëse njohin ndonjë nga këto partitë e vogla etj etj. Sot më tregoi një prej tyre një histori të veçantë për të parë se ku është manipulimi. Një nga zonjat që u pyet ishte drejtoreshe lartë në administratën publike, në një ministri të caktuar. Dhe i tha studentit, PS-ja le të bëj 1000 të zezat. I bën, le t'i bëj. Unë prapa ata do votoj se marr 2 milion lek në muaj. Kështu që manipulimet janë të shumta, rrugët janë të shumta dhe për mua nuk lidhen domosdoshmërisht me ndryshimet në kodin zgjedhor.
Ajo çfarë do ndodhi është që Ramës do të jepet një mundësi për të krijuar qeverinë. Ky është i vetmi ekstra që shton. Vajte shumë larg. Pra po thua që opozita do pranojë këto rregulla dhe nuk do të ndodhë. Sigurisht. Unë ta thash në fillim të emisionit që është e kënaqur madje. Është e kënaqur. Gjikluri, ju parashikoni që opozita të ketë qëndrime le të quajmë agresive ndaj këtyre ndryshimeve të njëanshme sipas tyre? Në mua ke fat se studioj. Nuk e parashikoni këtë gjë. Me mua po fleteni. Po, gjikluri po. Së pari nga deklarimet që kam dëgjuar nga opozita, edhe nga zonja Kryemadhi, po edhe nga Luzim Basha, madje Kryemadhi ka thënë një gjë që më lapidar për mua dhe reflekton mas edhe psikologjinë dhe entuziazmin që ka opozita, që thotë këto ndryshime që po bën Rama janë thjesht për të minimizuar humbjen e tij, sepse ndryshe do të dilte me 20-30 mandate. Atëherë problemi që ka mbyllur sipas zonjës Kryemadhi. Luzim Basha nga ana tjetër thotë që kjo gjë ka marrë fund dhe në fund fundit një gjë e ka kuptuar drejt Basha, që nuk do t'i vlej fare më retorika e humbësit ati që qanë për atë që do të ndodhi, sepse ata e provuan këto vite me rrugën, me dalje në rrugë, me lënjen e mandateve, me bojkotin e pushtetit vendor, që nuk i çoj gjikundi. Përkundrazi, e vetme mënyrë që i kanë mbetur, dhe të paktën një gjë e kanë kuptuar, që do të jetë më mirë dhe për Bashën, që të konkurrojë vetëm, ashtu siç ka konkuruar dhe Partia Socialiste, dhe nëse vërtet do ketë shumicën e shqiptarëve, duhet të jetë një garanci për marrë rrug, edhe për qeverinë. Mos njohje së zgjedhjeve nga ana e opozitës, fakti që keni miratuar në mënyrë të njëanshme pa konsensus? Dgjoj, ju thash edhe një herë që miratimi në mënyrë të njëanshme, nëse do të quhet e tillë, po nuk është e njëanshme, sepse është parlamentare me një shumicë të cilësuar. Pa konsensus politik me opozitën jashtë parlamentare, po. Por kush ishte alternativa kundër? Alternativa ishte në vendi të hynte në krizë kushtetuese. Ndryshimi i kushtetutës si e përshëndetën gjithë. Alternativa ishte të gjejë konsensus, siç kërkuan gjithë ndërkombëtarët. Jo, të lutem, konsensusi me diktim, sidomos kur afatet janë aq të shkurtra, të sjell të çon në kriza të mëdha. Dhe përgjithësia e Partisë Socialiste ka këtë rast të madh dhe të zgjidh vota. Kush është vota? Vota është vota në parlament që përbën dhe shumicën e cilësuar. Dhe së fundi ju them, që asgjë mos gënjej njerëzit, nuk ka ndryshuar asnjë rregull. Ka ndodhur, e di çfarë ka ndodhur? Është i njëjti konkurim si 2017-ën, por tashmë me rregulla të reja në favor të opozitës për sa i përket garancive që ka marrë në kodin zgjedhor dhe ligje të tjera, përpos, siç thon ata, konsumit që pikjatës që ka majoranca për sa i përket simpatisë në popull dhe probleme, atëherë çështja është zgjidhur. Jo, që bën në situatë krize në 2017-ën, ata e bën me listë. Jo, pra. Okej, se këtu fillon debati ka e para. E gjitha është njëra gjë, pra. Ati që kishin 2017-ën. Tani do të dëgjoj opozitën çfarë thotë. Pjesa e dytë do jemi me Oert Blykbashin. Pas pak minutash publicitet. Damian Gjiknuri, faleminderit për lidhjen e drejtë për drejtë me Open. Publicitet dhe do të rilidhemi në pjesën e dytë me Oert Blykbashin, profesor i Partisë Demokratike në Këshillin Politik për të diskutuar për të njëjtat tema. Rikthehemi në lidhje drejt për drejt. Është me mua Oert Blykbashi, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Profesor politik e Partisë Demokratike në Këshillin Politik. Ndjekim insertin e parë dhe do të fillojmë debatin në studio. Që pas 30 korrikut, opozita e bashkuar ka kundështuar faktin se si në mënyrë të njëanshme, majoranca ka vepruar për të reflektuar në kodin e ri zgjedhor ndryshimet kushtetuese. Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim disa herë kundështuan formulën e socialistëve për listat dhe koalicionet, duke paraqitur propozimet e tyre që në thelb kishin hapjen 100% të listave dhe ekzistencën e koalicioneve parazgjedhore siç ishin deri dje. Mungesa e konsensusit edhe në Këshillin Politik bëri që disa herë të kërkohet nga opozita jashtëparlamentare përfshirja e OSBE Odir, për të cilën palët kishin rënë dakord në marrëveshjen e 14 janarit. Por edhe në këtë pikë mungoi konsensusi. Opozita e Bashkuar propozoi një draft në Këshill që nuk ishte në sinkron me formulën e socialistëve. Por pavarësisht se asgjë nuk u mor parasysh, Partia Demokratike zgjodhi të mos braktisë betejën e 25 prillit. Hapat që duan të hedhin sot në kuvend janë thellësisht antikushtetues, tregojnë tmerrin dhe frikën e Edi Ramës nga procesi zgjedhor. Nuk ka formulë që do ta shpëtoj Edi Ramën, sikur vetëm për premtimet e pambajtura dhe për efektin që kanë pasur këto për litarin në fytin e familjeve shqiptare, biznesit shqiptar, Edi Rama do largohet me një vot plebishitare nga shqiptarët. Çdo hap antikushtetues si ky i sotmi, në kundërshtim me standardet e OSBE-s, në kundërshtim me pesëqeshorin, do të kontestohet.
Pas votimit në parlament, kryetaria e LSI-s Monika Kryemadhi përdori një retorik më të ashpër ndaj Ramës për të cilin tha se e pret burgu. Ti zotri e ke vendin aty tek bashkëpunëtorët e ty. Aty ku i ke çuar ti bashkëpunëtorët e tu më të afërt. Dhe siç ndodh rëndom, do të jesh kolegu i qelisë të tyre. Në një reagim të mëvonshëm në Twitter, Lulzim Basha, njësoj si presidenti i Republikës Ilir Meta, shkruan se Rama e hodhi hapin e fundit drejt greminës kur shkatëroi konsensusin e 5 qershorit dhe goditi rënd integrimin evropian të vendit. Çfarë do të bëjë opozita e bashkuar tani që kodi i ri zgjedhor është bër fakt i kryer? A ka një ndryshim qëndrimi me saj dhe Ilir Metës, kur ky i fundit ka paralajmëruar rikthimin në sheshe nga prekja e marrëveshjes së 5 qershorit? Biluk Bashi, dy pyetjet që shtruam në fund në insert janë dhe pyetjet me cilat duat hap bisedën. Do të pranoj edhe Partia Demokratike njësoj si presidentit të zbres në shesh për këto ndryshime pa konsensus kodit zgjedhor? Hera fundit që ka ndodhur ndryshim të sistemit zgjedhor, pra rregullit themelor për zgjedhje, në mënyrë të njëanshme ka qenë Kushtetuta vitit 1998 dhe kodi zgjedhor vitit 2000. Prodhuan një sistem zgjedhor, është ai famshëm që prodhoi Dushkun, ju e mbani mend, dhe më pas dhe Mega Dushkun e 2005-s, po Dushkun e 2001-shit ku Partia Socialiste Rëmbeo vodhi 10 mandate praktikisht. Sajuan dhe kandidatët e pavarur atë kohë. Dhe ishte ai ndryshim rregullash themelore i mënyrë të njëanshme i cili prodhoi një nga konfliktet politike të gjata, ndër më të gjatat në historinë e Shqipërisë. Patjetër, por tani që ju thoni edhe një herë, Rama hodhi hapin e fundit drejt Greminës. Unë dëgjova zotin Bushati i thot, po përgatit masakrën. Ndërkohë ajo që duhet të shqetësojnë shqiptarët është konflikti i madh politik përveç asaj, sepse të gjithë e kuptojnë atë që po përpijet të krijojë Edi Rama. Por konflikti i madh politik të cilin ky zotëri po shkakton, shqiptarët presin që t'u hapet dera e Bashkimit Evropian, ai i vë flakën pikrisht urës që çon tek porta e Bashkimit Evropian. Dhe sigurisht që opozita në të gjithë qëndrimet e saj këtë gjë nuk do ta lë të kalojë. Sigurisht, në çfarë? Mos t'i hym në si, sepse ato janë vendimarrje politike nga tani e tutje. Ndërkohë ajo që është dëgjoni. Vendimarrja mund të jetë që nga mosnjohja e zgjedhjeve, po them të fundit e hipotetike deri te protesta, tek mosbindja civile, ka. Domethënë çfarë po shqyrtoni apo është ende herë? Gjëja më e rëndësishme është kjo. Opozita përgatitet tani pavarësisht sistemit zgjedhor që jo ndryshoi, por modifikoi duke e masakruar praktikisht sistemin zgjedhor Edi Rama, pavarësisht kësaj, si do ta bëj sistemin zgjedhor, ne përgatitemi fitojmë zgjedhjet me datë 25 prill. Zoti Biluk Bashi, ju e dini. Ta keni qartë këtë. Një sekond. Pas taktikat e luftës politike janë të gjitha të hapura për opozitën dhe vendimarrjen që ajo do marrë. Por ne përgatitemi për të hyrë zgjedhje për të fituar zgjedhjet. Me çfarë do lloj sistemi? Me këto ndryshime të njëanshme? Me çfarë do lloj sistemi ta dojë? Pra do hyni në zgjedhje sidoqoftë. Zonja Vasili, ju akuzoni sot Edi Ramën për këto ndryshime të njëanshme. Ju kujtoj diçka, Sali Berisha fitoi zgjedhjet me sistemin që jepte Dushkun Fatos Nanos. Po, e qartë. Pa tjetër, kur ka frym, ka frym dhe kjo nuk diskutohet, por... Jo kushtat sistemi. Dhe ju garantoj një gjë, diferenca e votave do bëj nul por të gjitha... Por regullat e lojës nuk janë indiferente në një lojë. Tani të flasim për të flasim dy gjëra. Atë të bëj një pyetje, Blik Bashi, ju bëj një pyetje sepse ndoshta më pas pyetje do ketë edhe nga paneli. Juve akuzoni Ramën sot për këto ndryshime pa konsensus. Gjithsesi dua të kujtoj që votimi i reformës zgjedhore nuk do ndodhte sot, nëse ju do të ishit në sallën e kuvendit. Po, që po thoni ju? Po thoni që Edi Rama është bandit, ndërkohë që fajn e kanë të tjere që nuk ndalojnë do të banditin. Jo, nuk është kështu. Të gjithë du të venë gishtin të Edi Rama. Sepse gjithmonë thuash edhe kur ishte, kur e mbushi parlamenti kriminel, i kërkosh llogari opozitës. Nuk ndalon vetë bandit, jo. Dëgjoni, edhe njëherë. Sot po flasim, Bashi, banditin po nuk e ndaluan, nuk ndalon vetë. Më falni, bijem dakord që është bandit? Po, dakord bie me ju, po. Si bëhemi bash dhe ndalojmë? A bëhemi dakord që duhet ndaluar apo jo? Bëhemi bash dhe ndalojmë. Jo, çështja është kush do ta ndalojë. Si do ndalohet? Kush është diferenca midis banditit dhe policit?
që banditi e ka armën për të vrarë, policia e ka për të zbatuar ligjin dhe parlamenti i Shqipërisë ka detyrimin. Policia nuk e lë detyrën, kjo është ideja. Policia nuk e lë detyrën. Për armën policia dhe kapelen për të vënë votën. Kjo është ideja, do kryej diskutimin nëse do mbajmë analogjinë tuaj. Tani do desha të them dy gjëra. Po jo, patjetër, po. Shumë. Atëherë ajo që bëjmë ne. Përpyetjet që u bëjmë ne. Pra, çfarë thon? Folët për çështjen, çfarë të analizojmë çka bër. Jo, jo, sa vetëm që nuk do të Blybashi, nuk se kjo është akuza që ju bëhet sot. Më fal, kjo është akuza që ju bëhet sot. Pra, po të ishit në parlament, kjo gjë nuk do ndodhte. Kjo po ndodh sepse ju braktisit parlamentit. Një nga akuzat që ju bëhet është kjo. Zonja Vasili. Ju keni parasysh që ka standarde ndërkombëtare apo jo? Për zgjedhje. E keni parasysh dhe po ta lexoni marrëveshja 14 janarit e thot shumë qartë, qëllimi i këshillit politik është që nëpërmjet konsensusit të garantoj kapjen e standardeve ndërkombëtare për zgjedhje. Ky është qëllimi i këshillit politik. Nuk është për të mbledh atje, nuk është për të bërë muhabet, nuk është për ndryshuar ligje, është të arrij standarde ndërkombëtare. Kjo. Këtë e bën duke miratuar ligje me konsensus, drafte ligjesh me konsensus. Tani, kur flasim për standarde, standardet janë aty, dhe një nga standardet themelore të Këshillit Evropës dhe të OSBE-s është rregullat themelore të zgjedhjeve në mënyrë specifike, sistemi zgjedhor dhe elementet e tij nuk ndryshojnë kur ka kaluar një vit përpara të zgjedhjeve. Sepse, thot Komisioni i Venecias, dakord, të gjitha të vërteta këto. Po jemi në momentin e llogaridhënie, sepse llogaridha e qiknuri do jemi dhe ju. Sa më shumë ta themi, aq më shumë e kuptojnë shqiptarët që është bandit ai dhe japin votën nesër. Ë, japin votën drejt për drejt kundër Edi Ramës. M'fal, ta mbaroj. Po them këtë. Ndryshimi i rregullave të lojës për Komisionin e Venecias dhe Odirin në këtë moment, nëse nuk ka rekomandim për ndryshim sistemi zgjedhor, dhe nuk ka rekomandim për ndryshim sistemi zgjedhor. Dhe nëse ligji zgjedhor nuk është problematik, dhe në fakt nuk është problematik, se nuk ka konstatuar askush shkelje nëpërmjet koalicionit, nuk ndryshohet përpara se të vinë zgjedhje. Okay, fillon debati. Fillon debati, no erdhi. Nëse bëhet tot komisioni i Venecias është për të manipuluar zgjedhjet. Zoti Blybashi, më fal. Duhet ta kuptojnë gjithë shqiptarët dhe kanë kuptuar. Fillon debatin se kam dhe analistët që duan të ndërfutojnë, po fushati. Zoti Blybashi, unë kisha vetëm një sugjerim, ta ndjekim atë logjikën e njëri tjetrit, se zoti Gjiknuri nuk e ndoqi dhe po pushteti gjithmonë i falet të jetë arrogant, opozita duhet të jetë sqaruese dhe bindës. Kur ju hyt në 14 janar dhe bët marveshjen e parë, një marveshje që Ramës i vleti shumë, se ishte para apjes negociatave dhe para konferences donatorve. Pati shumë zëra që e mbështetën. Unë kam që një prej tyre, për shembull, aksionin radikal të opozitës, dhe ju thanë, kujdes po hynin marveshje me premtimin që ne do përmirsojmë atë që e kemi qytë derin sot a i dut. Biles, ata që ju kritikoni, Lulzim Basha, tha këta janë revolucionarë, zduan BN, zduan rrugën, e tjerë, e tjerë. Dhe argumenti vetëm që dhatë, kush ishte? Këtë herë kemi bërë aq shumë punë bindëse se sa kemi arbitër ndërkombëtar. Kur Edi Rama e vut dhe në marrëveshje 14 janarit, kur Edi Rama do doj të rëshkasi, ndërkombëtarët do e kapin për veshin dhe do e sjellin drejt. Një në fakt shkruhet ndryshe, i kërkohet asistencë. Po, dhe do bëjnë arbitrin dhe do sjellin, ju tani thoni, Edi Rama e shkeli 5 qershorit. Edhe 14 janarit. Dhe 14 janarit. Dhe është rëndësishme kjo, apo jo? Unë lexova ambasadoren amerikane. Shumica e shqiptarëve këtë njohin arbitrin më të madh. Tani do të pyesni mua, apo jo? Po, nuk është shkelur, nuk është shkelur. Mos keni një vit që keni zgjedhë një strategji të gabuar, e cila pasaj të qonë atje që thoni do fitojmë, po 26 thoni na i vodhi prapë. Ta filloj unë pjesën tim, ti qëndrojmë linjës të. Atëre, qëllimi i reformës zgjedhore që ne nisim me 14 janar, është ajo që unë thash pak më parë, që shkruar e zezë mbi të bardhë në marrëveshjen 14 janarit. Arritjen e standardeve ndërkombëtare. Lexoni raportin e 2019-s dhe është një nga raportet më të zeza që janë shkruar për zgjedhjet në Shqipëri. Citohen standarde ndërkombëtare të shkelura në mënyrë brutale drejt për drejt nga i vetmi aktor në zgjedhjet e 2019-s, nga Edi Rama. Drejt për drejt. Pra është dënim me vdekje
për standardet e zgjedhjeve në Shqipëri, ai raport. Dhe ne hym për të bërë këtë gjë, për të përmirësuar standardin e zgjedhjeve. Na nuk na hym fare në llogari që Edi Rama bëhet më mirë apo më keq. Asnjë nuk ka asnjë lloj iluzioni. Sa herë na është dashur të bëjmë reforma konsensuale të rëndësishme me Partinë Socialiste, problemi ka qenë se Partia Socialiste ka vjedhur dhe shkatruar zgjedhjet. Kurse kur kanë qenë reforma teknike zgjedhore, po pra, këtë po thot Gushati, gjithmonë ju kanë vjedhur, pse po bëni pse pranua të bëni marrëveshje sërish? E dëgjova Gushatin, ti ja përgjigje. Tani, nëse në të gjithë kushtet që ka Bashkimi Evropian për Shqipërinë, 15 kushtet, nëse ka një kusht të vetëm ku ka rol opozita dhe i kërkohet rol opozitës, është reforma zgjedhore konsensuale dhe zgjedhjet, po zgjedhjet janë reforma konsensuale. Dhe ne morëm përsipër pikrisht pjesën tonë të rolit. U futëm në një reformë konsensuale mbi një marrëveshje të shkruar dhe të garantuar nga ndërkombëtarët, të cilët qëndruan për krahenesh nga dita që u negociua, kur në shkruar 14 denari, deri më 30 qershor. Nuk janë sot. A konsideroni veten të mashtruar të nuk janë sot ndërkombëtarët, atëherë jemi të qartë. Ja po ju atë mund, nuk janë sot ndërkombëtarët të pranueshme. Ti ja përgjigjen Bushatit. Po flasim të gjithë menjëherë. Ti ja përgjigjen Bushatit. Po drejt për drejt, pa bërë shumë histori, të lutem se s'kemi aq shumë minuta. Drejt për drejt. Ne hymë për të zbatuar detyrimin dhe angazhimin që ka opozita për të garantuar standarde zgjedhore në përputhje me standardet ndërkombëtare dhe për angazhimin tonë në kuadrin e procesit të integrimit evropian. Këtë ka themel përfshirja jonë në reformën zgjedhore. Ç'kemi bërë në atë reformë zgjedhore? Deri me 30 qershor neve garantuam një kohë zgjedhor me garanci më të larta dhe një paket ligjesh tjetër që godet krimin zgjedhor, jep më shumë kompetenca prokurorisë. Problemi është tani jemi akoma në histori. Akoma jemi në histori. Ti them rregull, pra ja keni arritur qëllimin. Jo, jemi akoma në histori, po bëjmë shumë histori dhe nuk po flasim për atë që po ndodh. Çfarë do të ndodh tani në tutje dhe çfarë konsideroni atë që po ndodh? Kjo është rëndësishme. Tu patinator. Tu është kontradikta, zgjedhjet janë të garantuara. Këtë mora përgjigjem. Jo, zgjedhjet nuk garanton kur nga ligji. Ai që ka dëmtuar zgjedhjen në Shqipëri ka qenë vullneti politik. Thjesht e bëj më të vështirë. Por Edi Rama nuk ka pyetur kur për ligjin. Kush është? Pra po bëjmë debat. Është Ida si edhe jo ndryshoj kushtet tutëm, jo ndryshoj po bëjmë debat kohë. Ligjin e kemi mbretur, bëni konkret. Jam i sigurt ju revolton juve, është kjo. Ups, u prish teatri. Çfarë do bëjmë tani? Hajde bëjmë kulla, se s'ka më teatr. Ups, u prish kushtetuta dhe sistemi i dorë. Çfarë do bëjmë? Ti bëjmë rregullat e mia. Kjo duhet unë jam i sigurt ju revolton ju të gjithë aty në tavolinë. Revolton dhe shqiptarët që e ndjekin këtë histori. Kjo është, pra, pavarësisht edhe një herë, pavarësisht sistemi zgjedhor, opozita lufton dhe fiton zgjedhjet e 25 prillit. Atëherë jeni ankuar kohë deri tani, atëherë këshilli politik ka qenë kohë. Veprimi i atij që pretendon të jetë kreu i SBE-s është në të shkelje totale të standardeve të SBE-s. Dakor, dakor. Çfarë ka për dakord këtu? Tu është për dhënë duart kohë, jo për të thënë dakord. Të lutem, atëherë t'jap mundësi gjithë panelistëve të flasin, po. Që të vazhdoj pak të linjën e Bushatit. Ne po flasim për masakrën, e pranoi o erdi që këtu po përgatitet një masakrë. Apo tha, po. Sigurisht, po s'do të thotë që do ndodhi patjetër po, masakrë. Tani ju e duhet kujtoni pak merrni atë kasetën e 2017-s, kur shpërndau çadrën Ndruzim Basha dhe tha që do bën zgjedhje dhe do i fitojmë se i garantuam me marrëveshje zgjedhjet e lira. Pas dhe futet edhe njerëzit në qeveri. Tani jemi më keq akoma. Ju vetë thoni do bëhet masakrë, por ne do futemi kështu siç jemi pasi mas. Ktu kemi një alarm. Ju duhet të thoni çfarë masash do merrni. E dyta, është më keq se kaq. Është që juve thoni është bandit ky dhe ky bandit do na vjedh zgjedhjet. Të banditin me në një shoqëri demokratike. Tona, nuk është ky problemi, në, në shoqëri demokratike banditi është në pushtet dhe me, kemi marr votat juve për ta kontrolluar banditin apo jo. Sepse ky është roli juaj. Sigurisht dhe i medias. Juve kontrollojnë parlament dhe thatë ne nuk e kontrollojmë dot më në parlament se ky na i merr votat siç bën me atë Arta si e ka ajo. Arta Markun. Edhe i futë aty dhe zgjedh pa votat tona dhe ne s'kemi çfarë bëjmë. Dakord. Po ikim po kërkojmë aleancë me shoqërinë. Ju a dha aleancën shoqëria dhe media apo jo? Pa. Dhe ju e braktisët të aleancë sepse gjetët prapë mënyrën se si ta kontrolloni në institucione atë. Tërëzës politik. Dhe bëtë këshillin politik.
Tani po thoni që nëse kontrollojnë do të asë institucione, çatë të marim nga ju? I kontrollin e Ramës në institucione, apo kontrollin e Ramës jashtë institucione? Ku e kontrollojnë ju Ramën? Në një marveshje, kur shkelet, ai njerëzit zakonisht merren me atë që shkel marrveshjen. A i ku e tham ne atë? Dakor. E tham ne atë. Atëherë, jo, ne tham ka ai është njeriu që do vjet zgjedhje. Ne e di kush do i vjet zgjedhje, tani po themi kush do i ruaj. Zoti Abile, kur u shpik termi. Ne e di kush i vjet, tani kush do i ruaj? Ti ruajn vet. Kur u shpik termi Pakta sunt servanda, nuk kishte gjykatë ndërkombëtare, nuk kishte arbitrin ndërkombëtar. Roma çonte ushtrit. Oh, deri lashësi, mos na çon tani deri atje se skemi aq kohë. Kurse po jo, s'ka mundësi tani të bëjmë retorik. Të lutem përgjigje të drejtë për drejta për panelistët se jam në presionin e kohës. Retorik, dëgjoni, kur cënohen parime dhe parime morale apo edhe parime ndërkombëtare, ka dy gjëra, ndërhyet për të sistemuar ato dhe e tjetra është skandalizohen ata që kanë ndërgjegje për këtë çështje. Kështu që as dakord dhe okay. Jo u kryet dhe vazhdojmë. Tani po themi një diçka, janë shkelur marrëveshje 14 janarit që ngre reformën konsensuale. Po as ka ishim dyshim që ju keni pas dyshim që s'do i shkelte. Për korrigjuar dikatë konsensusi nuk është unanimitet, është gjë tjetër. Dhe gjithashtu janë cënuar parimet e procesit në fund të këtij procesi. Hymn në reformën zgjedhore për të rritur standardet, për fundojnë... Nuk do të kishtë të qartë. Nuk do të kishtë të qartë. A keni të qartë... Juve tha, do me thënë. Jo, vetëm një ndërryrjet, apo... Oke, mërojët, du të më dhejme njerë... Bolina, pa. Pa dyshim këtu ne nuk kemi debat, zoti Bylykbashi, se kush është fajtori. Tu bijem dakord në optikën tonë, se për shembull, po, këtu jemi dakord. Është shumë e rëndësishme. Tani, me që unë ju kam ju përball, se këtë si fajtor trajtova zotin Gjiknuri, unë vë pikë pyetje mbi politikat e opozitës, sepse, kur një pjesë e jona ju thoshin, ku po shkonin 14 janar, se do ja u bëj prap këshusin pikën ku kemi arritë sot, njëna thoshit revolucionar, dy zdoni bashkimin Europian dhe rrugën e Shqipëris, dhe tre kemi garanci ndërkombëtare. Tani, kjo opozit që zgjovuri këtë bast që i doli gabim, duhet mbaj në i përgjegjësi, apo jo, sepse ashtu kishin ndejt parlament për të rregulluar kode për të shumë. Ndaj pak gjërat se ka dhe moment kohor, ka dhe moment logik gjëja. Deri më 30 qershor, kur kemi nënshkruar në mënyrë konsensuale në këshill draftin e përbashkët, ai draft ka garanci për zgjedhje. Nuk është garancia finale, po ka garanci për zgjedhje. Bold kuptojmë një gjë. Me tentativën gjoja për depolitizim, dhe unë kam këtu dokumentin e Bashkimit Evropian thotë, mos e bëni depolitizimin e plot administratës zgjedhore, se administrata publike është depolitizuar, me datë 4 qershor, një ditë para marrëveshjes, vrau tentativën e Diramës. Nëse nuk do të ndodhte kjo, dhe ne nuk do të luftonim në këshill, përsëri në mënyrë të njëanshme. Gjoja nën rekomandimin e Dodirit do grabiste komisioni. Pastaj përmbysjej kur nuk e la këtu përmbysin gjithë rregullat e lojës. Po përfundimi është i njëjtë. Nëse, jo, nuk përfundimi është i njëjtë. Më dëgjoni pak, dëgjoni pak. Nëse ne sot do të kishim lënë Edi Ramës hapësirën që gjoja nën depolitizimin, rekomandimin për depolitizim, ti kapte të gjithë komisionet, 5000 komisionet zgjedhore, zgjedhjet do ishin të mbyllura sot. Nuk i kapi. Nuk i kapi se nuk i lam ne. Në atë që quhet reformë zgjedhore. Ju ka dalë sot Bashkimi Evropian dhe ju ka thënë çka ndodhur me ditën e sotme 5 tetor nuk ka lidhje me rekomandimet. Dhe kjo ka një rëndësi shumë të madhe. Okej, okay, i diskutojmë pastaj se qendrimi i opozitës së ndërkombëtarëve në pjesën tjetër. Dakor. Po qëndrojmë tek mënyra se si po reagon opozita ndaj këtyre ndryshimeve pa konsensus. Opozita ka thënë që ditën e parë, ka thënë që ditën e parë një shumë thjesht. Ti drejtohemi Odirit për këtë mos marrëveshje kemi. Ne kemi një sistem, çfarë do bëni juve, kemi zgjedhjen së besueshme. Deklarata zyrtare e Lulzim Bashës është unë nuk i njoh këto. Çdo më thënë nuk i njoh. Nuk i njoh këto ndryshime të njashme. Të mos po futen zgjedhje i ke njoh automatikisht. A e kuptoni çka ka bërë ky sot? Ka miratuar... Ky e di, më e di, po të flasë me ju. Me një sekund, me lidhët me atë që bëtë ju si pytje. Me i kod antikushtetus. Ju e kishit retorike, në faktur nuk është retorike, keni drejt. Ja, i ka miratuar sot që koalicionet zgjedhore propozojnë kandidat. Exakt ajo gjë që u hoqë nga kushtetuta me datë 30 korrik. Pra,
propozimi dhe ndryshimi themelor që ka bërë është antikushtetues. Bijem dakord për këtë? Pra ju njifni antikushtetueshmërinë e kodit dhe nga ana tjetër hyni në garë. Ne nuk e njohim antikushtetueshmërinë e kodit. E tha Basha sot, pra, këto ndryshime janë antikushtetuese tha. Tani, po e the këtë fjalë, i bie që të mos ishte zgjedhje. Ne antikushtetueshmërinë, këtë po them dhe unë. Po pra, është kushtet votën e njerëzve. Me një kod antikushtetues do garoni apo jo? Siç e thot ose bëu Diri. Po lër ose bën me gjithë ose bën. Ose e keni mendjen ose bëhet gjithë ditën? A do garoni me një kod që është antikushtetues? Na frikë zgjedhjet, e kemi ndarë të jemi këtej. Ose bëja ja ka dhënë frikë do ka dhënë lejen. Po si na frikë do pushime. Tani kur ti shkruajmë neve një shkresë atyre, na thonë dhe na ka dhënë lejen apo jo? Ta them dhe këtë tjetrën zonja Vasili dhe pastaj të flasim. Po, po mbaroj, mbaroj. Kam dhe këtë shqetësim zoti Bylyk Bashi që ju thoni që sido që ti bëj ligjet, rregullat, lojën Rama, ne kemi të fituar. A mos ju ka vënë kjo në një lloj rehatie që ju ka hequr të gjitha shqetësimet që tani na erdhi rradha, ne të fituar e kemi si do ta bëj kodin se kjo mua realisht më shqetëson, sepse të gjitha kampanat janë që keni kujdes sepse këto nuk janë kot. As ndryshimet, as përpjekjet për manipulim, as shkelet e marrëveshjeve. Ju thoni të bëj çdo doja ne të fituar e kemi. Kjo më jep pak shqetësim. Mos ndoshta se keni mirë të strategjinë. Pyetja juaj retorike është retorike fare. Sigurisht është retorike. Tani pyetja juaj retorike është ka të vlerën e vet për tu bërë. Po unë po ju them këtë gjë. Ne e dim shumë mirë kë kemi përball. E dim shumë mirë se çfarë po përgatitet të bëjë ai, nga ana tjetër. Po si e dini pa që keni të fituar? Edhe një herë, nga ana tjetër. Se kjo ju jep i vë të gjithë të flenë midafina. Po fitoren përveç asaj që bën opozita, e kanë dhe njerëz dhe aty i ka shpirti majt hundës. Qoftë se ka kuptuar njëri këtë gjë që i ka shpirti majt hundës. Jo dhe aq se njerëzit veprojnë dhe votojnë me cinizëm dhe me pragmatizëm. Ka dy gjëra. Zoti Bylyk Bashi. A ka vot kundër, por ne nuk luftojmë për atë, ne luftojmë për votën pro. Ne luftojmë për votën që i themi shqiptarëve, ky vend qeveritë ndryshe. Okej. Okay. Në qeveritë ndryshe në ekonomi, okay. Dakor, pra po nuk po shohim diskurin që të votoni për votën pro. Thoni e kemi të fituar edhe më rrapshëm. Na dëmir. Falni edhe një herë, po flasim në jemi në situatë ku gjithë shqiptarët kanë parë çfarë është ky kryeministër. E morëm vesh për atë, e pa shqiptarë. Ne luftojmë mbi këtë histori. Kjo tani, jo domosdoshmërisht u jep fitore në tavolinë në dorë. Ju thoni ju keni rënë në qetësi, në fakt është po unë prandaj thashë retorike, sepse di shumë mirë se kush është puna që bëjmë ne. Tani ne në këtë moment real. Ne po i afrohemi zgjedhjeve me okay. Ekipe të reja kandidatësh. Ku jam pra se po shikojmë njëri? Po bëjnë zgjedhje. Po zgjedhin brenda. Po bëjnë zgjedhje. Po bëjnë Patjetër, e flasim në fund atë leadership okay. Program, patjetër. Zoti Bylyk Bashi, ndoshta për deklaratat e ambasadës amerikane do ta flasim pak më vonë, por megjithatë brenda deklaratës edhe të ambasadës amerikane, edhe të Bashkimit Evropian, unë kam evidentuar fakti që ata ishin shumë të zgjënjur nga mungesa e një konsensus arritur brenda këshillit politik, për të cilin nuk e kanë fajësuar vetëm qeveria, por edhe opozita, pra gjithë aktorët. Tani, një nga kërkesa kryesore që ka ardhur nga Partia Socialiste, ishte një, të ofroni ju një model të një shtetë që kishte një sistemi zgjedhor që praktikonte edhe listat e hapura, edhe koalicionit të përbërës. Ju e keni propozuar e fundit ishte model italian. Jo e fundit, jo, ka qenë e para, është të 14 shtator. Po, dakord, e keni propozuar model italian. Është shumë e rëndësishme për ta kuptu diferencën. Jo, dakord, i pari që keni propozuar model italian. Tani, model italian është komplet ndryshe nga Shqipëria, për një arsye, për një shumë e tjeshtë. Se në Italia votojt me sistem proporcional, e para e votojt me sistemi mix, ju e dini, votohet një pjesa majoritar, 37% është majoritar, 60% është proporcional. Pjesa proporcionale që është ajo që na takon ne, është me listat e mbyllur. Pra pa vota para pëlqys. A ka ndonjë arsye pse ashtu? Mund ma shpjegoni ku është krasimi me një listat e hapura të Shqipëria dhe listat e mbyllur në Itali, se kjo unë nuk e kam kuptuar. Tani zoti Bolino, atë sigurisht që momentin e parë kur thuhet që sistemi italian
duket sikur unë duhet të rikim se po e shpjegoni ju. Po ju them këtë gjë, që sistemi italian, nga e kemi marrë ne në 2003-shin, është eksakt ky që ka Shqipëria. Dhe operon dhe funksionon si me listë të mbyllur dhe me listë të hapur. Dhe provë është prap Italia. Në zgjedhjet për të gjithë pushtetet lokale, funksionon listë e hapur me votim, pra listë e hapur, pra preferencial, votim preferencial, me koalicion me listë përbërë si që kemi ne. Një soj. Përfunduam atje ku nuk doja në faktu, bëm pak teknik. Jo, më jo, një sekundë t'ja themi se s'ka fare teknicitet. Jo, jo, ka. Parlamentet lokale, si ai Romës, Milanos, Firenze, ne po flasi për zgjedhje, ne po flasi për zgjedhje kombëtare te kuvendi. Po dëgjoni, o jo, Bolino, jo për sistemet zgjedhore aplikohen njësoj si për lokale dhe vendore. Koncepti është i njëjtë. Siç e kemi ne sot në Shqipëri, ti i njëjti sistem zgjedhor okay. Për parlament, i njëjti për lokalet. Po duhet të kalojnë publicitet. Jo, para se të kalojnë publicitet sepse ka rëndësi, se kjo është për në Itali sistemi për Këshilli Bashkiake është ndryshe në Itali. Kurth të opinionit publik. Në Itali sistemi për zgjedhje vendore janë ndryshe. Zoti Bolino, po ja shpjegoj këtë gjë siç e ka Italia. Un kam ligjin për fat edhe kolegët e mi italian që kam konsultuar më thonë që po është kështu. Në Itali zgjedhësi ka sistem votimi ku voton me listë hapur. Në Itali aktualisht? Po, eksakt. Por atë po flasim për votimin. Në Itali ajo do të thotë ta mbaroj pak, lutem. Voton me listë hapur dhe me koalicion me listë të përbërë. Nuk është e vërtetë. Si nuk është e vërtet. Po po pse si zgjidhet, si zgjidhet Këshilli Bashkiak i Rrëmës? Ah, kush ti po flisni për Këshillin Bashkiak, unë po flas për kuvendi. Po kush ju ka thënë ju zoti Bolino që zgjidhet zgjidhet parlamentare, zgjidhet lokale, njëra tjetër. Atëre flasi për zgjidhje europiane. Atëre mund ta flasim për zgjidhje europiane. Zgjidhje europiane në Itali. Ne shumë vende të tjera. Ju lutem, jam në fund të emisionit dhe ky është në studio. Mos ngatroni Parlamentin Europian me zgjidhje. Parlamenti Europian nuk duhet ta ngatroj. Dakor, nuk duhet të kalojmë në publicitet, të kalojmë teknicizëm dhe të flasim për politikë sërisht. Publicitet. Në studio për pjesën e fundit, ndryshimet në kodin zgjedhor dhe arbitri ndërkombëtarët. Ndjekim materialin. Ambasada e Shteteve të Bashkuara në Tiranë tha se marrëveshja e 5 qershorit nuk është shkelur dhe se ndryshimet e miratuara këtë të hënë nga kuvendi ishin shtesë dhe jo ndryshime të asaj që palët rënë dakord në verë. Sot, partia qeverisëse ndaloi diskutimet në këshillin politik dhe votoi për të miratuar ndryshimet domethënëse të rregullave që do qeverisin zgjedhjet e 25 prillit. Ndërkohë që ishte brenda kompetencave të parlamentit për të miratuar këto ndryshime, dhe ndërkohë që këto ndryshime janë shtesë dhe jo shkelje të marrëveshjes së 5 qershorit, është për të ardhur keq që shumica dështoi të respektonte përkushtimin e deklaruar prej vetë asaj për të kërkuar emërues të përbashkët në Këshillin Politik. Delegacioni i Bashkimit Evropian në Shqipëri në reagimin e tij shprehu keqardhjen që nuk u arrit kompromisi në Këshillin Politik para se ndryshimet të votoheshin në parlament. Zyra e BE-s thotë se ndryshimet e miratuara në kodin zgjedhor nuk kanë lidhje me zbatimin e rekomandimeve të OSBE ODIR mbi reformën zgjedhore, siç referohet në konkluzionet e marsit. Ambasada britanike ka shprehur keqardhje që ndryshimet e sotme janë bërë pa dakordsi në Këshillin Politik dhe pa shteruar përpjekjet për të gjetur konsensus. Ndërsa përfaqësuesi për politikën e jashtme të PPE në Parlamentin Europian, eurodeputeti Mikael Gahler deklaroi pas votimit se shkelja e marrëveshjes së 5 qershorit rrezikon të bllokojë fillimin e negociatave të pranimit në Bashkimin Europian, duke i bërë thirrje kreut të shtetit të kthejë ligjin e sotëm parlamentit. Bushat, si lexon në reagimet e ndërkombëtarëve deri tani? Konkluzioni i parë është që ka një ndarje të akoma dhe më të thellë që është përvijuar këto kohë midis qëndrimeve të BE-s dhe qëndrimeve amerikane. Po ti lexosh dhe ti krahasosh dy deklaratat, BE-ja është më kritike ndaj qeverisë, ambasada amerikane është gati pro hapur qeverisë. Në optikën time që këtu them ka gabuar shumica parlamentare, deklarata e ambasadës amerikane mu duk gati qesharake. Sepse kishte një vullnet për treguar që parlamenti është legjitim, që parlamenti mund t'i bëj... Ata kanë të ndihmuar.
Por legjitim është, më legjitim, po kur është parlamenti legjitim, pse duhej bërë ai çiban i tryezës politike? Ti kalonin që në fillim mos i mblidhte Keselia, ambasadori amerikane, të kërkonte konsensus, konsensusin jashtë një parlamenti legjitim, të nxirrnin dhe Pompeon ta përshëndeste, dhe në fund kur e gjitha griset, thonë po ky parlamenti legjitim dhe vetë, pra ka një nonsens njësoj si ajo që kur fajne kishte Basha, zonja Kim thoshe topi është në fushën e lulit, dhe kur u kuptu si kur fajn mund ta kishte Rama, e linte topin jetim. Pra, duket që ka një qasje asimetrike. Deri dje ne kemi dëgjuar edhe Bushat, tha me në fund ndërkombëtar i ashtuar me opozita. Tani i ndryshon pozicionet. Për amerikanët asnjëherë. Nga shohim që deklarata është ndryshe. Ndoshta ndërkombëtarë janë më ekuilibruar se sa ne, që jemi pak partizanë të gjitha nga një anë ose nga ana tjetër. Ata tregojnë në mënyrë shumë të qartë që marrveshja pesë qeshorë nuk është prekur. Ambasada amerikane tha në mënyrë drejt për drejt, tha është thjesht një shtesë. Bashkimi Evropian tha, sipas ose bëjë dirë, kjo nuk është një prishje e marrveshje pesë qeshorë. Te e? E i tha, e përmendet, që kjo nuk kanë lidhje me reforma... Nuk kanë lidhje me vrejë dhe u di. Po, me reforma... Kujtojmë se këto nuk kanë lidhje me zbatimin e rekomandimeve të së bëhë dirë në reformën zidore, si që referohet në konfusionit e marë. I mëshon anës negative, në qovë se ambasada amerikane i mëshon anës pozitive, se ata janë diplomatë, nuk do në thonë. Me gjithë atë, njëra i mëshon anës... Asnjë nga të dyja nuk denon, nuk dënon. Por ka edhe një fjalë tjetër, me gjithë rezultatin pozitiv të marrëveshjes mbi rekomandimet ose bëjë dyrë të arritur më 5 qershor 2020, dialogu politik duhet të përmirësohet. Pra, është një kritika. Ka interpretime. Disi më i fortë nga ana ambasadë amerikane për qeveria. Këta për gjithë palë bashkimin evropian, që me gjithë atë, nuk me duket asë një kërcenimi për ndërprerje e apje negociatave. Ate ke marrë troqë. Dhe tani, Bashkimi Evropian nga deklarate ishe shumë zbut, bile bo një thirje për gjithë shareholders, për gjithë pjesat të vazhdojnë e minjo konstruktive e dialogu. Pra nuk e shofë një kërcenimi. Këtu nuk jam dakord. Dhe, gara tjetër, ambasarë amerikane tha shprej ke qardje pëse dialogu nuk e shtë arritur, konsensus ka dështuar. Por, në thelbë, si nuk është kritikua ndryshimi kushtetuse të 36 korik, asë 3 korik po për koalicionet, asë nuk është kritikua ndryshime kodit zedorë sot. Të fakten, deri tani. Këtu tani nuk jam dakord. Për mua, hapja negociatave dhe konferenca e parë ndër qeveritare është varrosë. Nuk duket të kjo deklaratë, por nuk e kemi pritur asë njërë nga Bashkimi Evropian. Në qovë se mbani mënd në 2016-ën, ka ardhur një krishbaun, këtu se kisha dëgjuar në njërë. E dëgjova nga Edi Rama që thoshte, është një nga ta që hanë supë në lulit, thoshte atere. Dhe i tha, kini parasysh këto 5 pika, nuk ne kishte thënë Brukseli. Të 5 pika të bën platformë dhe erdhën e ushtuan më vonë. Pra, gjuhë e Brukselit është gjuhë që se ndërzon kompromisin e 27 palve. Vendimarësit her pasere janë më të ashpër dhe ne, po të dim në afat gjatë të ledzoj mesajet, ato që në kanë ardhur nga Bundestagu janë vendosur në Brukseli. Pra, dhe tani, sinjalet i kemi marrë nga disa deputet Bundestagut, të cilët tonë, ej, Maqedonia po ecën për para, ju rini, doni të vidhë dhe njëri tjetë. E vetëmja gjë, e kujtova, ose bërë vidhë, nuk ka kërkuar asë një ndryshimin e sistemi. E ka kërkuar vetëm ato reforma zjedore në procedurë. Dhe këto janë bërë. Kështu që Bruxelles ishte okej, ose bëjë dhirë janë okej nga këtë vitarë. E vetëmja gjë që ne kemi shpresë për negociatat, këtu është faktori opozit, i cili nuk vë alarm të thot që këtu zgjedhjet po vidhen, sa atyre në fundi intereson po bënd zgjedhje normale me një gabim voglë s'kam, por thot këtu të ndodhi rotacioni. Pra, në kuptim të integrimit, po luan rol pozitiv opozita me koston e madhe që po s'po i thot vërtetën shqiptarve dhe po gënjen shqiptarët, se këtu zgjedhje do viden. Po, ajde,
Okej, okay, duhet dëgjoj edhe Abilekaj dhe Turin dhe më pas sigurisht. Okej. Okay. Sa më kanë thënë sepse jemi në fundin. Ajo që është që duhet kujtojmë është takimi i lobus i Zotit Cakaj me nën kryetarin e grupit CDU-s Vadepul në Berlin. I cili e tha Troç që nëse Odiri na thotë që kjo është një reformë e drejtë, to janë ndryshime të drejta, atëherë ne do të hapim datën e konferencës dhe do e hapim rrugën. Odiri, deklarata sot e BE-s ishte pikrisht kjo, që këto nuk kanë lidhje me sugjerimet e Odirit. Pra, me këtë gjuhë ata kanë thënë që ju nuk e merrni datën për konferencën e parë të qeveritare. Kjo është lajmi keq i deklaratave. Pastaj të dyja deklaratat thonë atë që është më keq se të gjykoj pastaj është apo jo pjesë e prishjes marrëveshjes ka rëndësi. Ata nuk janë këtu për të gjykuar ligjet, ata janë këtu për të garantuar marrëveshjet. Dhe të dyja palët, edhe BE-ja dhe SBA-ja thonë marrëveshja u prish, konsensusi u prish dhe fajson majorancë. Ky është thelbi i saj. Ambasadata nuk është prishur. Jo. Ambasadata amerikane nuk fajson, majorancë. Ambasadata amerikane thotë na vjen keq që majoranca dështoi për të bërë konsensus. Okay, nuk u treguar aq njerëz të mirë sa që dini ne. Thonë ajo që dështoi. Po marrëveshje ata e kanë shpëtuar. Edhe thonë që nuk na duhet fare ç'i bëni ju, ma ju e keni do ta thotë që ata nuk bëni se doni. Ka shpëtuar marrëveshje. Ka shpëtuar marrëveshje nga Galicia. Ka një mërshme aty thotë megjithatë ju jeni u vësi. Ku ishte brenda kompetencave të parlamentit për të miratuar këto ndryshime, ndërkohë që këto ndryshime janë shtesë dhe jo shkelje të marrëveshjes pesëqershorit. Pa, po zgjodhen në fund se do të megjithatë ju atëherë, shiko çfarë thonë ambasadat edhe një herë. Sot Partia e Qeverisës e ndaloi diskutimet në Këshillin Politik, votoi për të miratuar ndryshimet. Ndërkohë që ishte brenda kompetencave të parlamentit për të miratuar këto ndryshime, 1. Ndërkohë që këto ndryshime janë shtesë dhe jo shkelje 2 të marrëveshjes peshqirësorit, deklaruar prej vetë saj për kërkuar e mëjë së përbashkë. Shkelje syrje i Ramës vazhdo vidhë zgjedhjet. Pra, dy elemente, si pas më atë nuk është shkelje marrëveshje. Dhe në fund që mos pristi gjenga ne, se juve e kini ndonë për një qatë ndonë. Ata ka në një ndonë. Ata ishën arbitër për dialogun. Jo, ata nuk së ata janë arbitër të marrëveshje. Ata nuk së gjeruan asë linjë dhe asë marrëveshje. Ata nuk së flasën më të tonë. Nuk ka në cikë. Marrëveshje. Që Shqipëria të përparoj drejt BE-s, jo drejt Amerikës. Të përse kushtet e Bundestagut të është në bilet, ma dje. Të lutam, shkurt se kam Lyk Bashën që duhet t'japi finalin. Ajo që shohun është që bëhet diskuri mes politikës së moralit dhe të amoralit, pra mes dy palve të mirës dhe të keqes. Ndërkohë që si pas me në politikë nuk është kështu, ose si shikojmë që të thash, gjithmonë shikojmë bas kuintave në kulisa. Unë mendoj që janë gjithë kënaqur, ka një konsensus në ajër që nuk tregohet, por ndihet në tekstin e deklaratave, dhe loja do të vijojë dhe do të zhvillohet mbi palët, mbi forcën dhe dobësinë. Pra jo mes të mirës dhe të keqes, siç duan të na e paraqesin në diskur, po mes dy palëve, cila njëra do të tregojë më forcë sa tjetra dhe tjetra më dobësi sa tjetra. Ajo që unë kam shqetësim është që pala që duhet të tregojë forcë të mos hyjë në rehatin e lojës së fituar. Okej. Okay. Bylyk Bashi, këto kundërshtrimet e analizëve për reagimet e ndërkombëtarëve. Si e komentoni ju deklaratën e ambasadës së Shteteve të Bashkuara? Ne gjithë shqiptarët presin hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian. Sigurisht do të fillon me konferencën e parë dhe më pas e dyta. Dhe kusht i parë ishte reforma zgjedhore. Reforma zgjedhore u shpartallua praktikisht. U shpartallua 14 janari, u shpartallua 5 qershori. Nuk janë vetëm ato dy nenet që përmenden aty. Janë duhet ndryshuar rregullat, sot nuk janë. Reagimi ambasadave, të lutem qëndrojmë aty te reagimi ambasadave. Unë kam rreth 20 vite që merr me këtë çështje dhe kam qenë ekspert i Odirit. Mirë keq që kam të lloj eksperiencë. Tani po ju them këtë gjë, më dhe jo vetëm është qëndrimi politik, po ju them në zgjedhje edhe aspekti teknik prodhon politik jo një ditë, po vite më pas. Dhe nëse shkon keq, shkon për shumë vite më pas. Tani, ajo që po themu në shkjo, ajo që ka ndodhur sot, për shkak të 30 korrikut, po jo domosdoshmërisht prej 30 korrikut, po prej votimit sotëm,
është që pesë qershori është cënuar jo vetëm në ato dy nenet për koalicionet, por në rregullat për financimin e partive politike, në rregullat për fushatën zgjedhore, në rregullat për kohën televizive, në rregullat ankimit, në rregullat amerikane thotë është pesë, nuk ka shkelje. Po ju them edhe një herë, rënohen të gjitha ato rregulla që sa ju përmenda. Atëherë pse thotë amerikana, ambasadë amerikane që nuk ka shkelje, por shtesë? Me 14 janar ne vendosëm që së bashku vendosëm që të drejtohemi OSBE Odirit. Odiri është organi... Zoti Blyk Bashi... Edhe njeri, po ju ja përgjigjem. Organi okay. Më specializuar që ka OSBE-ja për këtë çështje, për standardet e zgjedhjeve, është OSBE Odiri. Janë ata që, kur flasin, nuk dëgjojnë asnjë tjetër. Thonë atë që është standardi në librat e OSBE-s. Jo vetëm kaqë. Po ata do ta thonë së bashku me Komisionin e Venecës. Dakor, pra, po ambasada nuk e kupton këtë. Po flas për Shqipërinë. Unë nuk jemi fare kësaj pjese. Unë po ju them këtë. Deklaroj këtu tani në emër të opozitës. Marrveshja e 5 qershorit është rënuar bashkë me 14 janarin dhe bashkë me to është cënuar, janë cënuar standardet për zgjedhje, sepse Këshilli i Evropës, Komisioni i Venecës dhe të njëjtë gjë thotë Odiri thotë. Rregullat e sistemit është e rëndësishme kjo, ju lutem. Rregullat e sistemit zgjedhor nuk ndryshohen pranë datës së zgjedhjeve. Ndryshohen vetëm kur situata ligjore është e rëndë ose ka rekomandim. Nuk ishte asnjëra as tjetra. Të mos e përsërisim se e tham. Keni edhe një parasysh. Po. Kush të dëgjova zotin Gjiknuri shpar. Kam dëgjuar këtë dokër për shumë kohë gjatë kësaj periudhe që nga Korriku. Me datë 30 Korrik Partia Socialiste doli huq me ndryshimin e kushtetutës për heqjen e koalicionit. Fillimisht u nis për ta hequr koalicionin, më pas thjesht i hoqi të drejtën të bëj propozime për kandidat. Po koalicioni është në kushtetutë dhe fakti që do ta kemi kod zgjedhor në një formë tjetër e provon këtë. Tani kushtetuta nuk përcakton asnjë model specifik. Kështu që gjëja më normale është mbahet ajo që është. A donte Edi Rama dhe listën e Përbashkët? Mund t'ia shtonte kodit zgjedhor, thoshte. Partitë janë të lira. Kushdo zgjedh modelin italian, po jo vetëm italian, përdoret në Francë, përdoret në Belgjikë, përdoret në një seri vendesh në. Ja ky është një nga websajtet më prestigjioze në botë për sisteme zgjedhore dhe shpjegon modelin ton. Tani. Zoti Bylyk Bashi. Tani edhe një herë, tani bëm një kapërcim. Po më nuk bëjmë asnjë kapërcim, jam duke thënë. Jo, po bëjmë një kapërcim teknik, po nuk është në funksion. Tani po flasim arbitri ndërkombëtarët. Dhe kodi, mi pra, dakor, dëgjoj sistemin italian shqiptar. Arbitri për standardin e zgjedhjeve është OSBE Odiri dhe Komisioni i Venecias dhe një ambasadë, që thimi të qartë për këtë pjesë. Kjo është përgjigje, në rregull. Dakor. Është firmos një marrëveshje që ka prodhuar kodin zgjedhor që u miratuar me 23 korrik. Zoti Bylyk Bashi, nëse fiton zgjedhjet PD-ja, do keni më të njëjtin mendim që ky kod është i gabuar dhe a do ta rregulloni dot atë? Tani ju e dini që kodi zgjedhor ndryshon me 84 vota apo jo? Po pra. Nëse ne do të kemi 84 vota, po shumë vite kjo gjë. Nëse ne, po sigurisht më, ata që bëjnë të keqen, shpeshherë lejnë të keqen për një kohë gjatë. Ato që bëri Partia Socialiste vitin 2000. Dgjoni, pyetja juaj është shumë interesante. Ajo që bëri Partia Socialiste në vitin 2000 me kodin e një anshëm të vitit 2000. Po pra, po do ta votoni nëse ti keni 84 vota apo jo? Dgjoni, na janë dashur 10 vite reform konsensuale. Sakt. Tani nëse ne kemi 84 vota, ne kthejmë mbrapsht të gjitha këto pallti. Ah, shikoni, atëherë ju ndryshoni kodi, vetëm e votën tuaj. Dëgjoni, kur konsensi te opozita. Dëgjoni, po garantoj, zoti Bylyk Bashi, zoti Bolino. Ju e keni pranuar që në rast se ju e keni 84 vota, do të ndryshoni kodin. Zoti Bolino, po si nuk funksionon kështu atë? Mund ta kërkoj para praktikës një gjë specifike. Pyetja duhet ta mbyll Bylyk Bashi jashtë për 6 minuta. Po ju vlen koncert. Jam jashtë Bylyk Bashi, më dëgjoj pyetjen e fundit jam jashtë minuta. Do të vetëm një fjalë. Keni simetri me presidentin e Republikës për zbritur me protesta në shesh? Keni simetri në qendrimin e presidentit? Ne Vasili, vendimet politike i merr opozita, presidenti i Republikës ka shprehje qendrimi. Një sekondë vetëm. Ka nevojë një përgjigje asaj spekulimi që bëu pak më para. 10 sekonda. Sot është miratuar në kodin zgjedhor një ndryshim
i cili është kundër rekomandimeve të Odirit vitit 2009. E drejta e kandidatit, një kryetari partie garoi në katër qarqe, është shkelje barazisë dhe barazisë kandidatëve. Si rregullohet? Vjen në pushtet, ne rikthejmë rekomandimin ashtu siç ishte. Qartë. Pa konsensus. Faleminderit Blubashi për kontributin e Open Sonte, faleminderit Çuri, Abilekaj, Bolino, Bushati në distancë, zotin Gjiknuri që kontribuoi në pjesën e parë. Ne shihemi nesër në orën 21 në Top Channel Open.